nacji separatistów prorusnych slawiańskich. Vetëm dy pika të rënit ditës informuat e kryetarit komunës për 110 e para të qeverisjes dhe nëndë raporti vjetorit punës i stacionit policor të Gjilani. Lusë sekretarin të bënë konstatimin e prezencës anëtarve të kuvendit. Rëpën me Mehmeti. Ju. Gjizaferi Ismoldi. Jashari Ashkullira Puta. Leonora Bunjoko. Pazorda Silvoni. Evdita Zeynu Boho. Adelita Bune. Desa Brafia. Arieta Regepi. Arben Malici. Fem Imomi. Sarjan Petrovic. Dhe kemi vetëm dy pika tash, nëse ka ndonjë diskutim rreth rënit punë. Kurna. Unë së pari kësha do shre me grupit për të kësë të avi vrejtë nëse përket ftesës që në është dërgu për këtë seant. Nuk është në osil materiali rrëtë për pika të rëndë pikës, nuk kemi asë një reshtë për të të cërat në sa dhe i thu. A dhe kjo është një rëndat i cilë është bujasht të procedurës të rëjbë për të për të për të për të për të për të Në rësirën dhe ime dy informatën në ndryshme. E para ka të bëj me njëhtë akustë që Alodek se ka ngritë dhe pitet e ngritë në dhe kërëtarët të komunës në Thuja Zili me përbëndimin për privatizimin e Alodekës Rajnatora. Kështë në kërëtarët të komunës të informoj rrëtë statutës të kësaj aftë akuzë dhe atë tjelë kërëtarët të reqës në rrëtë të ngritës e në akuzë. Në ndë kemi të kërkojmë informuar që ka të bëj me ljargimin apo shërkimin në dy komisionet të ndërmarë publike. Kështë kërkut nga ju, zhënë kërësuse, të rajsirat një informatat qëfar efekte ka pasur shërkimin të në dy komisionet. A ka pas efekt në zhvillimin ndërmarë, apo ka pas të efektin e punësimit të familjareve të juaj për njërën nga këto kompani. Faleminderit. Faleminderit. Së më arë me raportu, së anë të rodhët dhe në bëhat me 23-tin besoj, materialit të 24-tin, materialit dhe të dërzohet me ko, dhe në bit tjetër, vazhdoj me tutje. Kemi ndo një diskutus tjetër? Pitemi edhe ju dhe nësë si kemi duhet mësokme. I gjera të neve në gripron ku vendë këtu, pas një dokument, pas një material, pas qofte dhe informatër të jesë, dhe me të gata rejta, dhe nga që kam e diskutuar. Në dëgju kërëtari ka të nga informojnë në skemi qëka se ka thonë. Që thonë, në dëgju ka fletë dhe pasë të ne me t'i sudu. Në një apsion që i dojtë vetë. Kërëtari komunës i Viktor Regova. Nëse si din të tjerët, kërëtari komunës i din. Në mësë nësë din si pozitë e ne me ardhën këtu qërë me një material me një rëndë punës. Me shtë një rëndë punës, informatë e kërëtari komunës dhe raporti policitë. Që po e thëmë për raport në policitë, se kuvend, raporti policisë, se nuk kanë obligim policia neve me në raportu, është një PPS të të, që mirë në pasën të kryetari komunës vjenë në raporton këtu. Në hëndu për është të drejtë të ju, po mi gjithë atër për me qenë ma afer komunikimit e tjera, hajde po, po kryetari komunës e si këto regula, dhe ju lutë, mos në avinim si pozitë e ne me orën këtu dhe nuk dim kur gjohë, ne nuk dim që ka flotë, ka flotë këtu. Nëse të një me në qitë si opozitë, ose këtë të tjera, su me pësoj që të tjera se kanë, nëse të një është mëna si marionet, veç me këshyur, ne me ndëgju kryetarën e komunës, atër ne po shikojmë. Por nuk është të tëj asë njerëzore, në komitet së diskutu fare, për politikë financa, së diskutu fare, është të arë në kuvend, ose duhet paka shumë i dini, ne i dim si shkoni informuat, atë cilë raporti, po mësohënu se tanë kona këni kreditu e për qitu, po spaku me letra ne imi munduaj që dokumentacionin gjithë shka informuat në raportin, një avsjelë një avsjelë për para. Edhe ju, jo të ashtë punu këtë të diskutoj. Kryetari nuk nga të regoj që ka ta po, por nuk kemi veç ka sëndës. Nëndaj, këtë një lutër, së pakë po thëmë për herave tjera. Për herave tjera të një konsiderat, të respektoj në këshiltarë. Kur gjë mësë respektoj, jo respektoj në këshiltarë të materialit që në jam e po, edhe pa dokument më të abinit i ka të rëndit punë. Falim dërë.
një sonë si jashtë të menduarit me bo një sonë të regull, dhe me thonë të regova me ko që sonë të regull do tjetë me 24, kjo një sonë të veçanë, dërsa policia ka shkry ga dishmëri dhe vullnat mirë vetë marrë me raportu. Urnoni e zotë Jusufi. Se las një material, në në tjetër vëndodhë si shvëndodhë shpesh që ne informatet i marim pasi që i pen edhe publikut e gazetarëve tjerë, do më thanë ne edhe i kondisi instancët dyta apo tretë, kështu që nëse ashtu vërduat edhe ne ke mund t'i marim të informata edhe pa qenë këtu fare, si shvëndodhë shpesh. Ndëj që edhe kjo është dashë diskutuar në njëmë dhe mbledhët e Komiteti për Politikë dhe Financa dhe pastaj të shëtuat të bëhat kjo seans me një raport më shumë se sa me informat. Informatat njashme, i kësha. Falim dhe. Në deshëm gjitha të aftë e Komendit Komunal, se nuk ka seans të qanë. Ka seans të regullt, se pa statutit të komunës dhe ka seans të jashtë zakonshme. Ne nuk e njofëmi statusin, apo thire e seansës të veçanë. Seansa regullt, nëse është, atëherë duhet të sirë materiali këtë pikat e renditet, dërsa seansat jashtë zakonshme i bimë që shtirë dhe sa kohë para kohës muatës. Për daj mos shpikni statuse apo të seancat të veçanta në fjallur e juj, sepse nuk i sësur e apo. Këtëri e ndëruara Zonja Kryesuese, ndëruar pjesëmarrës të kësaj seance, me rastin e njoftimit apo paraqitjes së informatës për 100 ditorin e punës kryetare dhe ekzekutivit. Me kërkesën e juaj, shumitës për juve, po edhe të opozitës në këtë seancë, është kërku që kryetarit njëftan për desa nuk është kategori statutore. Një qënditori nuk o kategori statutore, si pas ligjën të fëqit, tre mujërin e parë, ne pregadisin gjatë mujtë prill, dhe këtë tre mujërë dhe të paracitin informatat, njëftimin dhe raportimin me shkrim dhe me kohë. Aja që ne kemë dashë, kemë shrevo në të mirë, është që të paracisim informatën e punës, prezentimin e bordit, ka qenë kërkesë nga seanca e kalume, dhe angazhimet konkrete që kemë dërmuar në këtë 100 ditorë, duke nënvizu edhe modelin qeverisës, edhe strukturimin, organigramin, edhe veprimet konkrete që kanë dërmuar komuna. Kjo është aja që është mendu për sot dhe jam nderuar që instancës vetme që për i paraqes këtë njoftim është Kuvendi Komunal në shkallën e parë, për derisa ne në 4 prill kemë paraqit publikisht angazhimet tona për mes hapjes mledjes për publikon dhe kanë marrë pjesë mediat. Askush tjetër. E që mledja 2 të apën për publikon dhe natërësh për të marrë e gazetarëve shoqënisë civile ka po që tjetë njoftim, por njërë zyrtare raporti i parë që paraqit në formë informate është kjo që ne sot për paracisim. Duke ndryshu logiken e qeverisën nga nivelli apo mënyra qeverisës horizontale, nga vertikale, ne në audashë për 24 djetorit, kuon kër e ki morë detyrën zyrtarisht, ta organizojmë mënyrën e punës, funksionalitetin e zyreve, kryetarit komunës, vullimin e boshllëkut në administrat dhe shërbim civil dhe angazhimet konkrete në bikqyrjen e detyrave ditore që ka për obligim kryetari komunës. Tranzicioni nuk ka qenë i letë, përkundër që është përmend si komunë model e bartës për shtetit e cila vërtet e ka meritu një atribut tilë. Ka qenë një bartje e butë e pushtetit, bartje e gjitha detyrave, bartje e gjitha projekteve dhe bartje e gjitha problemeve që komune ka pas të identifikume. Funksionalizimi këtëre zyreve, kuadrë të kryetarit komunës, e shërbimit civil, në fazën e parë me emrimin e shtruzve detyres, nga zyrtarët më të lartë shërbimit civil, për të realizu angazhimet deri sa përmbyllët procesin cilën ne kemë qujtë tranzicion i pushtetit si pasoj rezultatit zhëllor djetorit vitit kaluar. Natyresht që ne në ardash punojmë paralelisht në ndërtimin e partneriteteve dhe koalicioneve mënyrë që të funksionalizohet
edhe roli dhe angazhimi në asamble komunale, e cila nuk ka marrë shumë kohë nga mundet e Gjilanit, por është dashur biseda intenzive. Sot, para jush, do të prezentoj kabinetin qeverisës komunë Gjilani, si pas lidin të fuqi, i cili, apo nga cilet, nuk do të përdori modelin e prezentive e tjera, po se cili prej tyre, do të delë para jush, dhe 3 minuta kohë, do të prezentohet, do të prezentohet punën e vetë, dhe do të prezentohet sfidat e veta, që janë pjesë e punës sonë përbashkët në shërbimin civil. Mënyra e qeverisës komunë Gjilanit është definitivisht në parimin e delegimit të tyrave, nuk është e koncentrume dhe nuk është e centralizume të fare kemi zhjetë dhe rritash. Në parimin e delegimit të tyrave, se cilë autoritet, në rrasë barë gjëzyrët, në ndë drejtorit, dhe shdo shërbis civil, komunën Gjilanit e krymë dhe tyrën në vetë si pas ligjën fuqi, si pas regulorëve të komunës dhe si pas vendimeve që vinë nga nivele qëndërur. Pa asnjë lloj ndërhyrje të asnjë lloj autoritetit. Veprimi i dytë, i cili lidhet me organizimin e shërbimit civil, janë ndryshu organigramet dhe janë adaptu, janë standardizu dhe janë unifiku në veprim të njëjtë, ku drejtori, si autoritetin me i lartë, tashme punën në komunikim drejt për drejt në sektor, pa nivel të drejt të pushtetit. Nivel i drejt të pushtetit i cilë është gjendë në drejtorve dhe shërbive civil. Ky mezo pushtet, i delegum, i gjetu në strukturën tonë, në ka tregu qarë që ka pas problem në komunikim, drejt për drejt, dhe në zbatim detyrave të shërbimit civil. Standardizimi organigramit, duke vendosë parimin e një qeveris, për çdo zyrë dhe për çdo drejtori, tashmë bëhet funksional, pasi që nënshkruhet nga ana ime, ja anashtë. Ne nuk kemi mund të ndërmarrim veprim, pa e njoftu kuvendin, dhe pa kalu procesi ndryshimi në statutin e komunës. Dëshërojmë i falenderu gjitha partit politike që kanë kontribu, gjitha ato që kanë gjetë besim dhe partneritet me grupin politik të LDK-së si parti fituse këtu, po dhe opozitën që ka vendosë jetë pjesë e angazhimeve institucionale po me zo opozitarë. Sepse roli këti kuvendit të të forcohet dhe si pas ligjit dhe tjetë autoritetin me i lartë në vendin marës në komunë. Rekomandimet e komiteteve dhe vendimet e këti kuvendit janë të obligushme për mund dhe drejtart e komunës, në mënyrë që të ruhet kredibiliteti dhe autoriteti i vendimarsve. Unë sot ju garantoj se këj funksionalitet gjatë këti tranzicionit nuk ka qenë i lehtë. Shërbimi civil është gjetë të mbi garkuar me një numër të madh të stafit të angazhuar nga ish-kryetari i komunës për të realizu detyrat që ai ka para pa. Faza e parë, kategoria e parë e shërbimeve civil, që në largu ka qenë vendimi ish-kryetarit Qemal Mustafa, i cili përmes një shkrese vendimi ka kërku dhe ka njoftu që të gjithë të angazhurin në shërbim civil me kontrata në vepër, ju ndërprejt marrëdhënia punës në mënyrë efektive me 24 ditë. Kjo kategori e mbikarkesës shërbimit civil, e cila ka qenë me kontrata në vepër, e ka respektu vendimin e ish-kryetarit dhe të njëjtën ditë ka lëshu vendet e punës dhe angazhimet konkrete që ka pasë. Kategoria dytë e mbikarkesës stafit kanë qenë aranjimet profesionale përmes një kompanie e cila ka listu një numër të madhë punëtorve dhe cila është pagu nga komuna si shërbimi jashtëm. Duke qenë shërbimi jashtëm, angazhimi një numër të stafit, kërësisht punëtor në administrat, ka bo që ta mbikarkon bugjetin e komunës. Ne kemi njëftu si pas marrëdhënie me kontratë, 30 ditë para që ndërprejt çdo lloj marrëdhënie pune për shkak të pamundësive buxhetore dhe kjo kategori
e shërbizve civil ka përfundu marrëdhënien e punës me komunën me 31 janar. Po ashtu, gjatë janarit, kategoria 3 e mikarkimit stafit ka qenë në marrëveshje me Karitasin si organizat, Bëmisi, e cila ka pas një list, në thojza, të shërtarit, e cila ka shërbu me nivel teknik dhe profesional në tishtë e QKMF. Po ashtu bashkak pamundësive bugjetore, ne kemë ndërprerë marrëdhënien me Karitasin dhe kemë hyrë në negociata për të parë nevojën e angazhimit të punëtorëve shtesë përmes kësaj marrëveshje, që është cilësuar si marrëveshje me donatorët, po raporti bugjetor ka qenë kundër. 60% e buxhetit është mbulu nga komuna, ndërsa 40% është mbulu nga donatorët. Edhe më tutje, mikarkimi i stafit është problem serioz në sektorin arsimit dhe në sektorin e shëndetësisë. Ne përpunojmë që punëtorët në listat e kompanisë së sigurimit SAS, kompanisë së minëmbajtjes Arianiti dhe kompani tjera që përfshin punëtorët arsimit, që përfshin punëtorët që në rekrutu dhe janë punësu nga drejtoria arsimit, zgjidhet problemi i tyre sepse ata tashmë de facto janë punëtorët kompanive private, dërsa në anën tjetër janë kontra angazhuar. Kjo është një problem i cili kërkon zgjidhje edhe me Ministrinë e Administratës Publike dhe Ministrinë e Arsimit, sepse është një mikarkes dhe është një problem serioz i cili lidhet me drejta elementare të punëtorëve dhe me obligime të komunës. Angazhimi i tretë, që është ndërmarrë gjatë 100 ditësh, organizimi dhe mobilizimi i task forces për luftimin e thatësisë. Ne kemi gjetë komunën një gjendje alarmante për shkak të mungesës së rreshjeve dhe zgjedhjet lokale kanë preventuar apo kanë pamundsuar organet institucionet komunale dhe ndërmarrje publike me ndërmarrje veprime vendosin e restriksioneve dhe masave të tashmëra në kursimin e ujit për shkak se gjendja ka qenë alarmante në fjalën e Përlevnicës. Task force-a që udhëhiqet nga nënkryetari, në cilën morën pjesë gjitha institucionet komunale, tashmë po punon që zgjidhet probleme në mënyrë alternative, në mënyrë që thatësia e sotshme, mungesë rreshjeve, dhe thatësia që pritet gjatë sezonës verore, luftohet bashkëkarisht në mënyrë që të ruhet resursi kryesor, siç është uji i pishëm. Në ndër, është themeluar task force-a për borxhet, e cila është kategorizuar në obligimet e komunës ndaj operatorëve dhe subjekteve tjera dhe obligimet e qytetarëve dhe subjekteve ndaj komunës, që janë dy kategori të veçanta të ndome, po me cilat duhet punohet dhe duhet zgjidhur problemet. Zbardhja e borxheve, listimi i tyre, kategorizimi dhe në fund servisimi apo fillimi i pagesave na bën të besueshëm që do ta përballojmë gjendjen e rond bugjetore, për mes masave tashpra, dietës bugjetore, të mos shpenzimeve dhe të kufizimeve tjera në shpenzime, sidomos, ne të arrim që ta kalojmë këtë vetran bugjetor edhe mendimin natyrisht të organeve tjera. Por gjendja bugjetore nuk është e mirë, për kundër që tyrat tre muajin e parë janë jashtëzakonisht mira. Qytetarët janë solidarë dhe janë përgjeshëm dhe ata po i pagun obligimet e veta. Por pagesat e dyfishta tashme komunës, duke pas parasysh gjitha obligimit e vitit 2013, 2012 dhe disa vitit 2010, na bojnë jashtëzakonisht vështirë menaxhimin e resurseve kryesore. Dhe natyrisht pjesa e dytë, kategoria e dytë, numri i madh i subjekteve dhe i qytetarëve kanë obligime ndaj komunës, që përfshin kategoritë e ndërtuesve, kategoritë e tatimit në pronë dhe kategoritë tjera që po punojmë në mënyrë që të gjejmë forma stimulative, jo masa disiplinore, por forma stimulative që qytetarët i paguajnë të obligime ndaj komunës. Sëpërkundër këtyre vështirësive tjera, lejohet që në fund paraqes lajmet e mira që në komunën tonë natyrisht nuk kanë munguar. Ne po punojmë parimin e ekipit dhe kemi arritur që nga tyra tona komunale, nga dhe struktura e buxhetit të komunës, 2.5 milion euro mjetë për investime kapitale të mobilizohen
dhe të fillojmë të zbatojmë gjitha ato projektet në infrastruktur bazike që sot qytetarët kanë nevojë. Duke respektu parimin e kontinuitetit, numri më i madh i këtyre mjeteve shkojnë në investimet e filluara në vjeshtën e vitit kaluar. Ne nuk dëshirojmë në asnjë mënyrë me leju që në numri punimeve për kundër dyshimeve tona për kohën e fillimit të punimeve mbesin në gjysmë. Za pjesa tjetër e investimeve do të jetë kryesisht infrastrukturë rrugore, kanalizim, ujësiat, ndriçim dhe punë publike. Natyrisht në numër i madh marrëveshje ka kornizë të gjetura. Po punoj me zyrën ligjore të kryeministrit të Kosovës, me organet e shërtimit të prokurimit dhe me organet tjera në instanca a nivelit qendror që të rishikojmë dhe të i ulim për shkak kostos madhe buxhetore sepse është pa mundshëm që ta përballojmë këtë gjendje. Do të punojmë që ta rrisim investimet kapitale dhe të ulim shpenzimet. Duke i ul shpenzimet dhe duke i ul edhe shërbimet, ne krijojmë mundësi që fondi shkon më shumë në investime dhe nga investimet kapitale përfitojnë qytetarët dhe njerëz të komunës sonë. Fond, më lejoni të them edhe një çështje që u përmend edhe këtu. Para se të fillon nën kryetarit prezenton punën, angazhimin dhe gjithë ekipin, shkurtimisht, të them që lajmet fantome dhe kërkesat fantome nuk mund t'ja plotësojnë askujt dëshirën, sepse unë, edhe si kryetar komune, edhe në gjitha detyra që unë i kom kryer deri tash, nuk kam qenë subjekti hetimi. Nuk kam qenë edhe nuk do t'jem asnjëherë subjekti asnjë lloj hetimi. Tendenca që këtë fazë të fushatës zgjedhore nacionale, që të shohën dezinformatat tila, për një fabrike cila është privatizu, për një fabrike cila është ndurë të biznesit privat, dhe për një fabrike cila operon komunë Gjilanet, cila me mu ka 20 metra dalën, që të është nonën e kondët rrugës, ku unë e kom banu prej vitit 1970, është dëshire pa plëcume atyre që po ndjelin qëtu. Është mirë që këshëndarë komunal në qëndë përgjatë që më kërti përmenin jetimet, ta din sakt për çfarë lloj hetimi po bëhet. Sepse kur njeri jetohet, është i përgjeshëm para ligjit dhe i paraqitet çdo subjekti. Unë deri tash kam qenë i ftuar vetëm si dëshmitar për to 15 pune. Vetëm si dëshmitar në raste kur ka pas hetime ndaj dikujt tjetër. Dhe vetëm si i tillë po mbetur. Por, mos mendoni se duke përmendur hetimet ndaj të tjerëve, mundoni me mbulu hetimet ndaj jush. Zyra ime, kabineti im, prej 24 dhjetorit, është kërku që në asë një mënyrë mos e kryim detyrën e jetusit, asë të policit. Ata kanë detyrën e vetë shtetënore më morë me realizimin e detyrave tjera. Nësa jetimet i kryim policia, e shtetit, me legjë edhe prokuroria. Na nuk mire me jetime, dhe le në asë një mënyrë nuk mund në detyroni me në qunë kanë tjilë më morë me qashtë tjilë, a mënyrë që me i dhonë politizim, suko që përbëndohet këtë rast nga dikush. Është e keqe dhe nuk mund jetë lajmë i mirë në Gjilanë nëse mund të ketë probleme dikush me ligjë, por ne nuk kemë që ka me bose, nuk mund të ambullojmë, të ambrojmë, dhe të i bom i gardian askujt, i cili eventualisht mund të ketë probleme i ligjë. Dhe i lusë që fjallë publike të jenit kujdeshëm që të po përsresë dhe njëherë. Asë një jenë jetime, nuk kam qërë subjekt të jetimit, përveç kur është për folë, edhe mitin 2007 kjo që është e fabrikës. Zë kush mund të jeton dhe të aden e kujtë është e fabrikë, kush pënën atje edhe kush që ka bënë atje. Një nëmër problemeve që i këndi të rashigume, ne nuk e atribojmë partive politike, asë individ, së kur që ka në rastin shkollën e artëve. Por nuk kam kërku nga policia e shtetit mirën me jetime. Sepse kur një qëtarë komunal, del publikisht, edhe thot që ka abuzime në një subjekt shkollon, në një institucion shkollon, atër puna shumë alarmant. Për e kom lutë gjithmonë që të kemi kujdes rapo, sa e problemi të ashigun. Drejtoria se shkollës ka qenë i emnum, në zavend drejtori i emnum, stafi i emnum, është qartë e të ashigume, është punë të ashigume. Dhe ne nuk kem problem me staf, me asni menager, kem problem me zbatim të ligjit dhe me angazhime konkrete. Duke dash me qenë gjithmoni përgjeqëm dhe kolegial. Unë i lusë që
kulturën e punës, në këto 100 ditë, të angazhimit, të pranoni ashtu çfarë është. Sepse nuk u detyron asë gjo me ndryshu. Këti angazhimit i kam besu shumica qytetarëve në Gjilan. Këti programi kam besu shumica modhë qytetarëve në Gjilan. Dhe lëshet bashkëpunojmë të zbatojmë, të bëjmë ndryshime statutare sa ma shpejt, të standardizojmë organigramet e komunës, të rifunksionalizojmë angazhimin tonë, dhe të përballojmë gjendjen e dinaron bugjetore bashkarisht, sepse po hyjmë edhe në një hap tjetër i cili natyrisht do të na sjellë sfida të reja. Faleminderit shumë për vëmendjen, faleminderit shumë për aspektin. Do vjen dorë që antarët e kabinetit të prezantohen dhe jo më shumë se 3 minuta për atë që raportin para juve. Në kryetar, me marrjen e përgjegjësive në qeverisje lokale, kemi filluar me identifikimin e situatës, dhe qysh në fillim komuna është përballë me një situatë të thasisë. Atëherë me vendim të kryetarit është formuar komisioni për menaxhimin e thasisë apo siç njihet task force. Dhe unë kam marrë detyrën udhëhesit të kësaj task force. Ky komision ka identifikuar zonat të cilat mendojmë se kanë burime të ujit, si livadat e kuretishtës, kazema FSK-s dhe edukacionit të Pitalishtja. Të livadat e kuretishtës kemi testuar një pos ekzistuar si hapur në vitin 2003. Dhe kemi konstatu se ky pos në kushtet të cilat është jetë 3.6 litra ujë në sekundë. Dhe ne si komision kemi marrë hapat e duhur dhe jemi në fazën e përgatitjes së projektit dhe do të bëjmë hapjen e pusëve të reja dhe planifikojmë të marrë dikon 30 litra në sekundë. Hapi tjetër është marrë dje duke testuar pusin të kazema FSK-s dhe ky testim del me rezultate shumë të mira, ku jep 7 litra në sekund ujë. Dhe në bashkëpunim me kompaninë Hidro Morava do të marrim hapat e duhur që këto dy puse të kyçim në rrjetin e Visjellës. Kështu që me këta hapa dojmë që gjendje me furnizim të ujë ta mbajmë në nivelin e redukimeve ekzistuese dhe këtë gjendje ta mbajmë edhe gjatë periudhës verore. Si në kryetar komune me vendim të kryetarit jam angazhuar edhe me projektin e Mirushës. Dhe nga dita e parë kemi filluar angazhimin maksimal. Kemi identifikuar problemet dhe kemi ecë me punë. Kështu që ju njoftoj juve asambleje se për 30 ditë punë kemi kryer 400 metra kanalizim. Deri në përfundim të kanalizimit na mbetën edhe 1100 metra, që detyrë ja kemi qitë vetës këto institucione komunale që në shtator të kryer kanalizimin. Nuk do të mbesim me kaq, sepse hapi tjetër është nga hoteli Kristal të fillojnë punat në përfundimin e këtij projekti dhe deri në përfundim të qershorit do ta përfundojmë deri te ura Baleci. Me vendim të kryetarit jam angazhuar dhe në implementimin e projekteve të infrastrukturës, ku gjatë këtyre ditëve kemi shpallur tendera rrugën Pograç Bilinic Ladovna Sal. Rrugët e vlerë të bartë, të cilat përfshin rrugët Vllazërit Trashi, rruga 1-2-3, rrugët Agim Rashiti, rruga 1-2-3, rrugët Shqyt Mareci, rruga 1-2-3, rrugët në Dardani, rruga Ali Hadi, rruga 7-10-12. Por jemi edhe në përfundim të hartimit të projekteve të rrugëve të qytetit dhe fshatra, dhe këto dit do shpallim edhe 20 rrugët të tjera. Po gjatë saj kohë, paralelisht jem duke bënua edhe në kompletimin e projektit kryesor të rrugës me 4 kursi në hyrje të Gjilanit, në drejtimi i Prishtinës dhe nga fabrika baterijeve për qytetin e Gjilanit. Para 2 ditëve kemi shpallur tenderin për ndërtimin e 6 fushave të sportit në këto fshatra: Velikinc, Vlashtic, Buglar, Kimetoc, Planesh dhe Livaçepër. Me vendim të kryetarit Aziri, jam angazhuar edhe në kompletimin e dokumentacionit për shpallin e tenderit të përfundimit të projektit të varezave të dëshmorëve, sepse nga muaj i maj i vitit 2012 jam ndërprerë në këtë projekt pa asnjë arsye, kështu që ne deri në fund të javës së ardhshme do të shpallim tenderin dhe mjetet për këtë projekt janë të siguruar nga buxheti vetanak dhe nga kursimet e shumta të institucioneve komunale. Në koordinim me kryetorin dhe me drejtorinë e urbanizmit jemi në përgatitje të paramasës dhe paralogarisë për tenderin e hapjes së rrugëve në dy lokacione, në Fidanishte dhe Kampin Montell. Me këtë veprim duam që të implementojmë të gjitha planet rregulluese të aprovuara deri më tash. E ne po punojmë me projekte që Gjilani këtë vit të jetë arenë ndërtimit. Nuk do të ndalemi
kam kryetar, kryetar komunal dhe ju të praneshëm. Me që kërku të prezentohen, po bëjnë një prezentim shkurt, unë jam Nazim Gagica, jam prej Gjilanit, jam i martum, kam një djalë, kam një marson, jam kandidat për doktoratur në shkencët e menajmentit dhe në qeverisin e koalicionit, jam këshilltar i kryetarit ose drejtar i administratës publike. Raportin 100 ditësh i administratës në qeverisin Haziri paraqet një ekspansion aktivitetesh, rritje efikasiteti sa i përket shërbimeve dhe rritje eficiencës sa i përket kostove, me resurse pa krahasueshëm me numër më të vogël se në vitin 2013, nëse marrim parasysh mbi ngarkesat që kanë qenë në administrat, me rritje të numrit të punëtorëve mbi produktivitetin e punës, dhe mbi bazën e këtyre kapaciteteve ekzistuese, ne kemi arritur që të marrim vendime të rëndësishme duke ngritë nivelin e satisfaksionit qytetarëve me shërbimet komunale brenda këtij 100 ditësh. Përmes cilave po ju prezentojmë tani. Eliminimi i tollovive të krijuara prej vitesh në periudhën kohore 12 deri në ora 13 para dyrve të administratës nga qytetarët të cilët jam synin gjendjet, qendrës e gjendjes civile dhe qendrës e shërbimeve me qytetarë. Një vendemi bazuar në metoda analitike, jo në intuit, dhe në bazë të një pytësori që kemë bërë, derse ky vendim ka sjell rezultate i bazuar dhe i matur me korelacion të besueshmërisë së qytetarëve deri mbi 90%, ose të thotë mbi 90% të anketuarve janë përgjigjur pro këtij vendimi dhe janë të kënaqur me këtë vendim. Dhe ky vendim që sjell rezultate, kemi edhe faktin e rritjes së efikasitetit në qendrën e gjendjes civile dhe qendrën e shërbimeve qytetare, ku kemi lënë të pranuara 28.456 në vitin 2013, ndërsa në janar-mars vitit 2014 kemi 38.418, dallimi është për 9.957 lëndë të planuara. Të miratuara, të përmendesh dallimin, është 12.559 lëndë të miratuara në krahasim me vitin 2013, të refuzuara janë në, do të thotë, 160, dhe në proces kemi gjithsej 837 sa kanë qenë në vitin 2014, 3400 kanë qenë në vitin 2013. Do më thonë, minus 2563 lëndë jemi më pak në proces. Gjithashtu kemi rritët të hyrave të anake nga vitit 2013, janarat janë në kujlibër, shkurtin e kemi rritët të hyrave të anake për 16% dhe 37% të hyrave të anake kemi marsin. Gjithashtu një vendim tjetër gjatë këti 100 ditësh është përgatitjet, përfundimit të gjitha përgatitjet që janë bërë për implementimin e pilot projektit Home Komuna, një prej projekteve më avancuese në historinë e administratës dhe jemi komuna e parë, si komuna Gjilanit, që po jetëson këtë projekt dhe tani jemi pothuajse vetëm në fazën e implementimit dhe komuna tjetër kanë marrë për model komunën tonë me qëllim që t'i ofrohet shërbime just in time, në kohën e duhur, në vendin e duhur dhe aty ku ka nevojë qytetari. Do t'i ofrojmë shërbime qytetarit të shtëpia përmes postierit me kosto të njëjtë, me çmim të njëjtë, të dokumentacion do të shihet merë edhe në administratë. Do të thotë kemi kosto të njëjtë, çmimi është i njëjtë. Në qoftë se kemi zhvendosje të kërkesës, atëherë intervenohet me kosto intervente të paraforën nga kryetari i komunës. Gjithashtu kemi riparu devijimet standarde të ndodhura në të gjitha mekanizmat menaxheriale të manifaturimit në qeverisjen e kaluar, të bazuar në një menaxhim në logjikë selektive, ndëshkuese dhe internuese të zyrtarëve më të devotshëm dhe profesionistë, duke sjellë në ekuilibër një ekuilibër të brendshëm pa dallime dhe ngarkesa politike. Gjithashtu në këtë 100 ditësh
kemi bo përgatitjet e ndarjeve të dhënave unike për qytetarët e fshatit Livosh të Poshtër dhe Livosh të Epër, të cilët kemi bo përgatitur për t'i ofru shërbimet, për t'hap një zyre në Livosh për t'i ofru shërbimet e qytetarëve aty ku kanë nevojë. Gjithashtu kemi bo regjistrimin e gjithë të fëmijëve për periudhë të cilët janë të lindur në vitin 2008 dhe 2009. Nga shërbimet e kuvendit kemi këtë raport, do të kemi 7 mledhe të kuvendit komunal, 4 të rregullt dhe 2 solene dhe 1 kumulative, 11 mledhe të komiteteve, 4 mledhe të komisioneve dhe 10 rekomandime të komitetit të politikë dhe finansave dhe gjithsej 18 vendime të kuvendit komunal. Dhe rrimojnë shkurt, për fund, është dërzuar në Ministrinë Administrimit dhe Pushtetit Lokal edhe Plani Veprimit për Marrëveshje në Stabilizim Asocimit, të cilën nga raporti i kësaj ministrie del se Gjilani nga niveli 0 i cilësisë dhe efikasitetit në vitin 2013 që krahasoi me Malishevën, Zubin Botokun, Leposaviqin, Zveçanin edhe Parteshin, tani arrin në pikën 99%, ja ku i kene dhe raport dhe ministrisë. Kaç, faleminderit shumë. Faleminderit. Informohet, i kanë ditë të informohet. Fetari komunës 2 minuta, drejtora 80 minuta. Faleminderit, zotë. Zotë, unë realisht informohet ku për punën e tyne që kam bërë deri më sot, kështu që na jena... Kemi në punën e tëmë edhe që fetari të dhe në faleminderit, zotë. Zotë, urnami. Unë jam Gabino Demi Murtezi, drejtori i shëndetësisë dhe mirëqenies sociale me profesion albanologe. Do të përdojmë që raportet që kam paraqitur para Komitetit Shëndetësisë ta paraqes në procedurë pak më të shkurt. DSHMS ngërthen në vete sektorin e shëndetësisë dhe zyrën e mirëqenies sociale, ndërsa qendra për fund sociale dhe qendra kryesore mjekësisë familjare janë si punuese në kuadër të DSHMS-s për me funksione dhe detyra të ndara. Në këtë periudhë 100 ditore, sektori shëndetësor ka zbatuar planin periodik të monitorimit të punës në qendrën kryesore mjekësisë familjare, në 5 qendra tjera mjekësisë familjare dhe në 3 ambulanta në fshatra të ndryshme të komunës. Drejtoria e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale ofron bashkëpunim me gjithë organizatat jo qeveritare relevante duke ndërtuar memorandume bashkëpunimi dhe kooperimi. DSHMS-ja ka përtrirë kontratën e bashkëpunimit me qendrat rajonale të shëndetësisë publike Gjilan për kërkimin e ujit pishëm në komunën e Gjilanit, respektivisht në zonat rurale, në objektet shkollore dhe shëndetësore. Mirëqenies sociale ngërthen në vete gjitha ato hallet natyrave të ndryshme ekonomike sociale, cilat e rëndojnë gjithnjë më shumë barrën e qytetarit. Për këtë arsye kemi realizuar projektin e quajtur projekti i dimrimit, nga i cili projekt 400 familje kanë përfituar pak ushqimore dhe 350 familje të tjera janë furnizuar me dhunë për ngrohje. Në një fund posaçëm vlerë prej 100.000 euro të premtuara nga kryetari i komunës për çështje sociale, ne vetëm do të fillojmë zbusim gjendjen e rëndë sociale të bashkëqytetarëve tanë. Për kujdesja për fëmijët pa prindër, për nënat vetëushqyese dhe viktimat e dhunës në familje është përgjegjësi dhe obligim i yni, të cilin ne do ta tejkalojmë bashkë me përkrahjen e parezerve të kryetarit të komunës, por edhe të gjithë sektorëve tjerë komunale relevant. Jam thellë bindur se devotshmëria në punë dhe përkushtimi sinqer do të reflektojnë tek qytetarët tanë, andaj inkurajoj të gjithë ata që dëshirojnë të kontribuojnë me forma të ndryshme për mirësimin të kësaj gjendje dhe këna bashkan gjitën. Këtë raport të thukt, por më të detajuare kam paraqitur Komitetin për Shëndetësi, ndërka që nga këtë raport pune, dhe me thënë, pas konkludimit, pas bisedimi gjere gjatë, kemi dojnë me dy rekomandimet, të reaktivizojmë ambulante në fshatin Shurban, një prej fshatrave të Karadokut, duke angazhuar një teknik medicinal në orar të regull, që ka qenë kërkes ndër të tjera iniciuar nga doktoresha Besa Baftia, kshetare komunale e lëvizit dhe vendosje, dhe të vrojtot nga apër puna në qëndrën kryesore të mjekësisë familjare, nga se kemi ankesat më për pargatjet punës dhe shkelje ligjore. Këto rekomandime u votuan unanimisht nga gjithë pranishmit, dhe kaq në orët e mbrëmjes në lirin nga portalet informative lokale, antarët e komitetit nga rëndët e PDK-s dënën me deklaratën se raporti ishte një eseje pakrit. Nëse e keni pasur rëll të opozit, sa për rëll të opozitës urime, mire keni luajtur, ndërkaq, nëse ju ka ardhur interesant që si drejtoreshi kurseva nga informatat e zeza dhe pa rregullsi që i kemi gjetur vetëm e vetëm që të punojmë bashkë për politikat shëndetësore të komunës, pa trajtuar ndryshe pozitën dhe opozitën. Do
ishte e pa kripthirja që me devoshmërim funda për pushtim për të mirë në qytetarve do t'i te kalëm sfidat, apo ndoshta se e një mësuar t'i quani sukseso dhe gjetje vetëm ofendimet. E si ta kripim tani këtë raport? Ty informojmë atëherë se në DSHMS në listën e pagave ne kemi gjetur edhe roje pylli. Në DSHMS në përgjithsi dhe asë në zyrën e mirëqenjes sociale kur nuk ka pasur një punëtore femër. Komisionin për barna dhe mjetë ndimëse shëndetsore, për vite me radhë e ka udhequr ish drejtori drejtoratit, pastaj ka qenë vet aprovus drejtori drejtoratit. A nuk është ky një konflikt interesi? Ka punëtor shëndetsor deri me 8 vite përvoj pune pa vendim. A nuk është ky maltretim dhe shkelje të drejtës punëtorit, kur janë marrë dhjetra të tjerë ndërkohë me punë të rregullta? Sigurisht i keni parë qendrat e mjekësisë familjare në çfarë gjendje të mjerushme pa pastërti dhe në çfarë nevoje ekstreme janë për t'i renovuar. Këto nuk janë ndotur për 3 muaj. Këto qendra nuk janë renovuar deri në më shumë se 6, 7 apo 8 vite. Vetëm ka që keni dhënë rëndësi dhe përparësi shëndetësisë primare në qeverisjen tuaj. Ka dhjetra, për të mos thënë ndoshta edhe qindra parregullsi të tjera, të cilat janë verifikime sipër, të cilat shpresoj të mos e kripin atë shumë punën e shëndetësisë sa dikujt pastaj ti djegën buzët. Faleminderit. Nderuar kryetar, kryesuese, nderuar të nderuar qytetar, të nderuar zonja dhe zotëri, mjetet e informimit. Si që dini, është tre mujore një shëndicit, apo më thamë, të drejtën e punëse në drejtorinë e arsimit. Drejtoria e arsimit, menaxhimin e saj, përkatësisht politika zhvillimore të arsimit, i ka orientuar kryesisht në procesin mësimor, të gjithë çka që lidhet me politikat e zhvillimit të arsimit komun. Me marrjen e detyrës që në fillim, kontaktet e mia të para në Durrës që janë me menaxherët e shkollave, dhe është potencuar kryesisht puna në drejtimin dhe organizimin e tyre në objektet përkatësisht në shkollat që punojnë. Ndër masat kryesore të cilat janë sugjeruar të mirën dhe janë shpallë publikisht edhe para mësimdhënësve kanë qenë ngritja e disiplinës dhe kulturës së punës në të gjitha institucionet edukative arsimore, ngritja e cilësisë së mësimdhënjes dhe mësimdhënjes, krijimi një administrate profesionale të besueshme, përfilja rrëpsisht e ligjeve urdhëresave administrative rregulloreve në fuqi, shfrytëzimi i drejtë i buxhetit për të gjitha kategoritë, luftimi i dukurive negative dhe formave të korruptimit eventual, respektimi rigoroz i orarit të punës, fuqizimi i autoritetit të drejtorëve në vendimarrjet qëndrueshme dhe të drejta, rritja e bashkëpunimit me këshillat e prindve, këshillat e nxënësve, këshillin e shkollës, bashkëpunimin ngushtë me sektorin e inspektoratit të arsimit në SIA dhe me të gjithë aktorët të cilët e ndihmojnë çështën e shpërndarjes të arsimit. Drejtoria e arsimit ka hartuar programin në vjeçar, tre mujorin e parë dhe janë raportuar të gjitha në mbledhjet e Komisionit të Arsimit. Besoj se Komisioni i Arsimit në përgjithësi është i njoftuar mirë e perëndimisht me punat të cilat janë bërë dhe kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë deri tani. Drejtori i Drejtorisë së Arsimit përkatë shtonë, nuk kam vetëm me çështjen e arsimit brenda të punës që është primare për mua, por janë edhe marrëveshjet dhe bashkëpunimi me organizata të tjera, përkatësisht me ato të gjitha që lidhen me çështjen e institucionit tonë. Drejtoria e arsimit këtë drejtim ka pa dy marrëveshje, marrëveshja me kuptim me dekanët dhe Universitetin Gjilan, për cilët kemi për marrëveshje bashkëpunimi me praktikantët, përkatësisht studentët të cilët mbajnë mësimin në shkollat mesme të ulta për mësim praktik, dhe marrëveshjen e bashkëpunimit mes përfaqësuesve dhe institucioneve relevante që në komun për rendin, sigurinë, qetësinë, luftimin e dukurive negative që bashkëpunëtorët dhe në shkurtë kësaj drejtoria e DKA-ja, drejtoria e policisë rajonale, stacioni policore Gjilani, qendra shëndetit mentorat në bashkësi, drejtoria e shëndetësisë dhe marrëveshjet dhe mirëqenies sociale, qendra për punë dhe mirëqenies sociale, këshilli i prindërve dhe këshilli i nxënësve. Këto janë bashkëpunimet të cilat i kemi në nënshkruar brenda këtu në 3 muje, në fakt. Kontaktet e bashkëpunimit janë edhe me organizatat jo qeveritare, të kunisur dhe gjitha ato të cilat i kanë selit e dyre tu ose bashkëpunojnë, dhe në datu e ashtë rektori universitetit, kolegjit Don Bosco, kolegjit me Mervisoj, përfajsus të Gizit, organizatat Danida, organet e sigurisë publike, përfajsus të komunat e Osërbis, kretarët e komunat të rajonit dhe me këshillin e koordinues asociacionit të komunave.
në fakt, gjitha këto e përbëjnë një pjesë të punës, sepse përshka kohës edhe natyrës e saj seance, nuk përmundemi të gjitha me i përqi, por shkurtimisht. Në DKA, përveç rezultateve që janë gjetë janë evidente nuk mund të mohohen, kemi gjetë edhe dobësitë e tjera të cilat na është dashë dhe duhet të merremi me reparimin e tyre, ndryshimin apo edhe përmirësimin e tyre. Një nga ato të para që ka qenë është transporti i nxehtë, që është lidhur në mënyrë jo të ligjshme, dhe janë kryer të gjitha rregullat rreth asaj të drejtë të cilat nxehtësit e kanë të drejtën e udhëtimit pa para ose pa pagesë në 4 km udhëtim nga plasa e parte e plasa e nëntë në distancë prej 4 km në shkollë. Pranimin e numrit të madhëm se mëndonëse pa procedura konkursit, shkeljet e të drejtës e përparësisë së kandidatit në punësim, nxjerrja vendimit nga kuvendi komunal për rujtjen e vendeve të punës së drejtorëve, dyshimi për keq përdorim të buxhetit, pamundësia e emërtimit të 4 shkollave, buxheti në një shkallë bukur të lartë, trashëguar, prej 858.000 eurove, dhe pagat e papaguara për 134 mësimdhënës për vitin 2012-2013. Në këtë tre mujor të parë kanë filluar dhe do të kemi në prioritet projekte të cilat janë në shërbim të infrastrukturës shkollore dhe të kushte më të mira për nxënës. Ka filluar renovimi i objektit gjimnazit të vjetër Zemel Hajdini, do të kryen së shpejti punimet e ndërtim të shkollës afër Dita në Kishnapole, do të filloj ndërtimi i shkollës fillore Bajram Cur në Shqiptar, do të filloj ndërtimi i shkollës së mesme të lartë Artit Pamor në Gjilan, do të filloj izolimi dhe fasadimi e rrëtimi i shkollës Ibrahim Ruqi në Presavita Donacioni Kosova e Bukur. Jemi në diskutim për projektin dhe rrethojën e shkollave me partneritetin publiko-privat dhe projektet e tjera. Sfida kryesore që do tjetë për neve, do tjetë është kryesisht mungesa e buxhetit, përgatitur për pagesën e 134 mësimdhënësve, si dhe fillimi i vitit të ri mësimor, i cili këtë vit siç e dini është me klasën e 13-a, nuk funksionojnë klasa 13-a, prandaj krijohet një numër i mesatar, mos ta bëj alarmante, mungesa e normës për mësimdhënësve që do tjesin pa normë mësimore. Prandaj kemi për kujdesin e sistemimit të tyre. Kjo për shkurtimisht është për çështjen e arsimit, por më detajisht do të bisedojmë në diskutojmë në komitetin për arsim. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Ftojmë drejtorin për buxhet dhe financa. Nuk thjesht mashkull. Quhem Sarek Qik, jo magjistër ekonomist për ndryshe drejtasin për bëgjet dhe financa. Gjatë periudhës 100 ditë që drejtëria për bëgjet dhe financa, edhe pse ka të rëshiguar bëgjet të mëdha, nga viti kaluar, ka rritur të identifikoj të gjitha bëgjet, objektivat e parapare me planin e punës për vitin 2014. Gjatë këse periudhë kemi kryer këto punë, që në të rëndësishme pikat shkurta të të paraqes, raportin e pasqyrave vjetore 2013 në Ministrinë e Financave. Raporti financiari të hyra dhe shpenzimeve janar djetor 2013, i cilë është paracitur edhe në kuvend në sancën e kaluar. Lidhja paras, plani i keshit, për të gjitha njësit bugjetore dhe të gjitha kategorit ekonomike dhe ate në fillim të vitit dhe pas vëglimit 15% të bugjetit nga madra shërbimeve dhe shpenzimeve komunale. Shpërndarja mjetëve të bartën nga vitit 2013 në vitin 2014, formimi dokumentacionit për kode o projekte dhe alokime të tyre nga Ministria e Financave, analiza alokime bugjetore, raporti alokime për pagë me dite madhëra dhe shërbime komunale, investimi kapitale dhe subvencione. Bashkëpunimi ngusht me auditorin e jashtëm, kemi bërë shtypin e faturave në tatimin pronë 24.800 fatura, dhe të gjitha u shpërdar në afat lidur dheri me 31 mars 2014. Vlen të cekët për hirë të opinioni se qeverisja tanishme ka bërë menagjimin financiar publik në mënyrë të regull. Gjatë saj periude kemi bërë zvoglimin e shpenzive në krasim e periude në vitit kaluar, janar-mars,
Kemi bërë zvogëlime shpenzime të zyrës, shpenzime derivate, zvogëlime shpenzime të udhimit e tjera. Kemi bërë një atë zvogëlime mjetën për dreka zyrtare, nga të gjitha njësi bugjetore, me përjashtim të shpenzimit të flakës së janarit dhe ditës së mësuesit 7 marsit. Pagesa të gjitha obligimet të faturura për periudhën janar-mars 2014, pagesa një pjesë të obligime për vitin 2013 në shumë afër 1.977.664.66 euro, alokimi mjete për investimi kapitalis në shumë për 1.945.801.30 euro, shpenzimi investime kapitale, obligime që kena pos nga viti para prap, 758.651.83, zotimi mjetëve nga Ministria Infrastrukturës për rrugën Pogrash, Bilinit dhe Ladov Nasar, partecim e kuvendin komunal Gjilan, e cila kap një vlerë për 267.575 euro, zotimi mjetëve për asfaltimin e rrugëve në qytet në vlerë për 750.000, se dhe asë një shërbim nuk është kryer pa procedurat të prokurimit dhe nuk është bërë asë një shpallet të ndire pa zotimin e mjetëve. Periudhës janar-mars 2014 detyra për urbanizëm dhe mbrojtje të mjedisit ka kryer të gjitha përgjegjësitë bazuar në pushimin e punëve dhe detyrat punëse të secilit punëtor duke respektuar dispozitat ligjore, procedurat dhe rregullorët komunale. Detyra për urbanizëm dhe mbrojtje të mjedisit, aktivitetet e saj punëse i ka zhvilluar përmes tre sektorë, dhe atë sektori planifikimit dhe mbrojtjes mjedisit, sektori lejev, sektori përgjegjësim juridik. Në sektorin e planifikimit dhe mbrojtjes mjedisit janë shqyrtuar dhe analizuar, reviduar dhe të shqyrtuar parcelimet e trojit të infrastrukturës, si dhe propozime të zgjidhjet e hapsirat të ndryshme publike. Janë shqyrtuar në 27 lënd. Sa për informat, pjesa urbane është emboluar me plane rregulluese, urbane me mbi 1400 hektar dhe kanë vetër më pak se 600 hektar në trajtim të më të tjeshëm. Në proces janë zavedi qajtokës dhe pjesët e tunelit, si edhe hartimi plan zhvillimor urban subqenda Zhegra me elementet plan rregullues ku profili është i përfunduar. Këtë ditë jemi duke përgatitur detyrën projektuese dhe së shpejti do të fillojmë hartimin e plan rregulluese edhe për pjesën e mbetur. Jemi në përgatitje edhe për mbyllje të fazës së parë të projektit të arrisë, sistemi adresa. Gjithashtu do të fillojmë rrugën e korridorit të rregullt për rrugëlisje dhe për mbledhjen e kollave të plan rregulluese urbane, dhe që na sigurojnë implementimin sa më efikas në terren të planeve rregullative urbane të miratura. Fillimisht do të fillojmë si sa tha në kryetari me fitanishtën dhe kafe më të tëtë edhe një pjesë të elevatë e rafë. Sektorin e leve, gjatësaj periudhë, janë armas janë pranuar 214 kërkesa nga qytetarë dhe janë rëshuar 32 leje ndërtimi, 21 kushte ndërtimit, parcelim 81, leje përdorimi 2 e tjerë. Duhet se kështë gjatë kësaj periudhë kemi pasur një rritje të hyrave nga leje të ndërtimit dhe që në krahasim me periudhën e njëjtë vitin 2013 kemi një rritje prej 203%, nga 86.079 euro në vitin 2013, për të njëjtën periudhë kemi 175.485 euro nga të hyra. Kurse vetëm gjatë muajit mars, kur edhe kemi pranuar detyrën e detyrën e drejtorisë për urbanizëm, kemi një rritje prej 386%, ku nga 37.741 euro paguam nga letë ndërtimit, për të njëjtën periudhë kemi 145.710. Apo 38% e planifikimit për vitin 2014. Qëpse zhbërthejmë metra katëror, për vitin 2013 jenë shruar 12.145 metra katëror, përse në vitin 2014 29.931. Ndaj krimi, relacionet të mira me investitorët, që të dhe përgjësimi i takse dhe përgjësive, përgjësit në kërkesa në pajisi me le në aflatë sëmë të shprejt të mundër, është sukcesi kësa periudhe të mëjurë. Objektiva me prioritet të detyrisë urbanizme për vitin 2014 janë shqyrtimi i drejtë dhe efikasi i kërkesave të ndryshme të qytetarëve, hartimi, kompletimi i elaboratës shpenzimeve, interesa publike brenda planit rregullues urban të aprovuara në koordinim me drejtimin për gjeodezi dhe katastër,
mbryshmëria e planit zhvillimor të bërë me planin rregullues urbanistik dhe hartimin e planit rregullues në kodet të subsidiave të PZK-s. Planifikimi dhe trajtimi i 7 vetëmeve në zonën urbane dhe rurale, përfundimi i projektit ARES dhe monitorimi i tij në të ardhmen, sistemi të dhënë planet miratuar dhe akte të tjera për të dhënë sistemin GES. Para përgatitja për fundimin e procesit për tatimin e objektit të ndërtuar pa leje, është një nga sfidat me të cilat do të ballafaqohemi si drejtoria e blenë vjet. Gjithashtu sfida e rrallës është edhe ballafaqimi me kërkesa të shumta të qytetarëve, të cilat dëshirojnë zgjidhje, të bëhet fjalë për zonat ku janë të planifikuara për interes publik të cilat duhet të shpenzohen. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Ftojmë drejtorin e inspekcionit. Përshëndetje për gjithë pranishmet, unë qumë së vëgjeli Eri, jam inxinjer të ndërtimit e mësutime post-diplomike. Drejtoria e inspekcionit këto një qëndet e para, është parë se është rritur të zëtet i punës, në krasë me periullat dhe mërsh me vitet e kalumen. Ne si drejtoria e inspekcionit kemi marrë të gjitha operacionit të cilat në atakon me si drejtoria si në sektorin e ndërtimit. Kemi parë që në këto një qëndet që parë kemi pasë edhe 28 shëritime apo ndalime të objekteve të cilat e nuk kanë pajisën me lejen ndërtime dhe tani janë përfundim të proceseve ligjore për të pajisur me lejen ndërtime në kuadër të drejtorisë së urbanizmit dhe kështu që ky operacion këtë sektor ka shkuar me sukses. Në sektorin e tregtisë kemi pasur tri operacione kemi pasnjëshme si në kontrollimin e kazinëve pastorëve të tjera të cilat këtë operacion ka pasur në mbyllje të kazinëve. Një operacion i cili ka vazhduar dhe është duke vazhduar edhe me tutin këto ditë. Kemi pas kontrolë edhe të lokaleve ushimore, ushimore si për afatit dhe stadimin, si dhe mimore të cilët e ajo në përputhje me ligjit në sektorit rritis dhe kemi pas edhe gjoka të dërshme të cilët kanë arritur në këtë sektor. Kemi pas edhe kontrolat të pranimeve teknike të lokaleve të ndërshme të cilët e operojnë kodet të kukurës tonë. Kemi pas në sektorin sanitar, kemi pas aksionet një pasishme për ligjin e për zbatimin e ligjit duanit në lokale të mbyllura dhe kemi pas edhe dënimet leta, mirë po tash në kohën fundi kemi edhe dënimet pak sa më të rënda ata të cilët nuk e kanë zbatuar ligjin. Si dhe në sektorin shërbime publike kemi pas aksion për lirimin e trotuarëve të uzurpuar nga lokalet ushqimore dhe kjo është fare dhe në teren. Kështu që drejtoria e inspekcionit këto 100 ditë para me intensitetin e saj dhe punës së saj ka arritur sukses dhe besoj se kjo shihet edhe nga ju në teren. Faleminderit shumë. Faleminderit drejtor. Ftojmë drejtorin për shërbime publike. Për 2 vite atë metë të pagunë. Qasje diskriminuese nga skujt dhe qdo shërbim du të vërrojt, qdo qytetari pa një dalim që partë shoshën ata e në qytetarë tonë. I ftoj opozitën dhe gjithë këshiltarët që tje zyra i në do tjetë e hapën, që të ndimojnë me projekte dhe iniciativa konkrete, sepse ju siguroj që nuk do të kemë asë një qasje diskriminuese dhe që partë do pozicioni që i ka kur dhe qohë këtë kohë. Vërnderit shumë zë. Sektori planetari primor, sektori planetari primor.
ka shumë të meta, sepse kemi gjetur dy nivele të shepa, ku se cili sektor ka shepin e ti dhe pastaj shepin e drejtorisë. Gjithashtu kemi gjetur se punëtor me pregaditje të mesme shkollore kanë pasur koeficientin 7.5, ndërsa punëtor me pregaditje superiore e kanë koeficientin 5.5. Vendimi i parë për organizimin e drejtorisë ka qenë të trajtimi i barabartë dhe korrekt për të gjithë stafin. Një projekt shumë i përfolur dhe që ka vënditur pjesën ndërmuese të buxhetit që është dedikuar bujqësisë në 3 vitet e fundit ka qenë projekti i dronimeve dekorative. Duke e vlerësuar pa nevojshëm dhe me një kosto shumë të lartë, kemi marrë vendim që ky projekt ndërpritet dhe mjetet e planifikuara për këtë projekt me rishikim t'i dedikohen projekteve zhvillimore të bujqësisë. Një projekt në kontinuitet ishte ai për folin plastike në vlerë prej 10 euro dhe gjatë fushatës zëdhore për katë gjatë panetazhit ish drejtori shpëndau pas një procedur 413 metra foli në vlerë 1200 euro. Për pjesën e mbetur të folis kemi shpallur ftesë për aplikim për sera familjare. Ftesës për aplikim ju kanë përgjigj 550 farmer dhe të gjithë janë vizitu në teren nga komisioni drejtoris. Në më pas komisioni ka përgjedur 200 farmer në gjendje më të rëndë dhe ka konstatuar nevojën për të trajtuar së popo dhe 100 farmer të tjerë. Pas vlerësimit të këtij rekomandimi të komisionit dhe duke u bazuar në planin e punës për vitin 2014 dhe duke pasur parasysh rëndësinë e rrugës kultivimit të perimeve në serra, kemi kërkuar nga zyra kërkuimit që të iniciojë procedurat të ndërruse për vlerën me kuotin edhe të 2 kg foli që ka vlerë rreth 5000 euro. Me shpëndarjen e folis kemi filluar në 18 mars, ku përfitues kanë qenë 307 farmer. Vlera e këtij projekti në total është 500 euro. Një projekt e filluar më herët me Karitasin e Luksemburgu dhe Komunës e Gjelani si partnerë u finalizua me datën 7 mars, ku u shpëndon vetëm të kultivator për farmer të fshatrave Gradish, Kishnabulje, Slakovçihol, Slakovçi i Erpën, dhe me datën 13.3 kemi vazhduar me shpëndarën e mekanizimit qëtes, biatore, kosa, disk, grabuja, rotulupse, edhe për, farme, edhe për 30 farmer të tjerë të kësaj malësie. Me kërkes ose me vendim të kryetarit të komunës, kemi krijuar task force-n e bujqësisë, trupja që përfaqësohet nga drejtoria e bujqësisë, kompanit kryesore bujqësore, shkolla mesme bujqësore, përfaqësuesi kompanierve, shoqëria civile e tjerë. Kjo task force mobilizon të gjitha kapacitetet sektoriale me qëllim të ndërtimit të një strategjie të përbashkët zhvillimore të sektorit të madh të bujqësisë. Nga fillimi i muajit shkurt, 4 zyrtarë të drejtorisë të trajnuar për digitalizim të parcelave kanë punuar në kompletimin e dokumentacionit për të aplikuar farmerët e komunës së Gjilanit për subvencionet që i për nga Ministria e Bujqësisë. Për këto subvencione kanë aplikuar 368 farmerë nga komuna e Gjilanit. Si pas planifikime, kemi filluar me subvencionim të farmerëve në farë Misri. Komuna e Gjilanit këtë veti ka përkra farmerë kultivus të Misri me farë Misri hibrid në sasi prej 650 tas për mbjellin e 325 hektarëve. Përfitues kanë qenë 350 farmerë vlera 18.000 euro. Gjithashtu, si pas dinamikës që planifikuar, kemi bërë ftesën për aplikim për shtëpiza të vlerëve. Gjetarët të përkrahen me 300 shtëpiza, kryesisht do të trajtohen gjetarë që kultivojnë deri në 30 shoqëri vlerësh. Vlera e këtij projekti është 9.600 euro. Deri tani kemi mbajtur 7 seanca trajnuese nga limite ndryshme kulturore dhe janë trajnuar 300 farmerë. Tani jemi në fazën e trajnimit të aplikacioneve për subvencionin nga Ministria e Bujqësisë për disa kategori të subvencionit për lopë qumështore, dele, rëvi, pletë, subvencionin të qësisë të qumëtit dhe perime në bita 0.50 hektarë. Projektet në proces të implementimit është projekti unitjes e 6 hektarëve në fshatin për Lepniqë. Ky projekt realizohet në partneritet nga Qeveria e Tirolit Austriak, komunë për farmer, vlera 30.000 euro, një shqetësim shumë i madh i yni dhe i qytetarëve ka qenë trajtimi i qenë pa përkujdesje dhe pas një angazhimi intenziv, kemi arritur që me SPDCS-ën, pas një organizatë jo qeveritare që merët në trajtim
dyqenve, brenda 3 muajve të arshëm, duke filluar nga data 1 maj, do të fillon trajtimi, përkatësisht eliminimi i këtyre qenve nga rruga. Projekti i furnizimit të farmerve me laktofrida është një projekt në proces. Mendojmë ti përfshim kryesisht farmer e viseve periferike me 300-500 litra. Vlera këtij projekti 24.000 euro. Te sektorin pyltaris, në këtë sektor veprojnë me kompetenca të kufizuara dhe fokusin kryesor është ndarja e drejtë të gjykatës. Sa kësaj periudhe janë ngritur 128 deklaracitje, prej të cilave kundërvati janë 82, penale 26 dhe transport 20. Është bërë plani për rallim dhe pastrim të pyllit publik në fshatin Xheger, plani për pyllëzim të 10 hektarëve në kodrën e Nasales dhe ripyllëzim në fshatin Lashtin dhe Kunç. Në planin prerjeve publike në njësi menaxhuese të Xhegotit është në proces të ndërimit, dhe për prerje të masës drurore nga pyjët private kemi 392 kërkesa të cilat janë në plëtesë të shqiptimit. Faleminderit. Faleminderit, drejtori. Kërkoj nga drejtorët e rrogës 3 minuta ma shkurt, më thonë për aqit raportën, sepse kështu fillim e tham. Se si për drejtorët, 3 minuta. Sigur Sokoli, ke shumë i arsve, shumë kështu që kërkoj mirë kuptimin të uaj. Tani ftoj drejtorin për kulturin i dhe sport. Faleminderit zonja Kristose, ndëruar në kryetar, ndëruar në fëshqitar të vendit komunal këtu, kranishëm media, dhe gjithë të kranishëm. Unë besaj që edhe është të transmitu dhe për jetë, për jetë ona dhe njëzët kulturës dhe të ministrën sportit, që të atyre që të qojnë të një projekt të radio. Unë edhe, jëmë Bojar Azdiri, unë përmë dhe për para ndë i të rinë për një kulturë sport, po është fati mirë të bëllon që bashkë me akar kolekti punojnë bashkë atë të, nuk e i punojnë maheret, po është vërdet ajo se kemi gjithë, si kur që kej kolekt kanë të bëllon lista probleme për sfida, që ta bisikive, që unë borgjët të trashëgura të sfi, së da për neve jo sfit, sepse na japim shërbime kulturore, misioni jo është që mbrisin do në pleve që si në atyre shërbime që japim kulturë një një dhe sport. Në më leshi ka pas disa probleme administrative, me sfat edhe ma tutje bëva pa qëmë, si kosh që është që funksion i me të atëm për 15 vite me rap për mes ndime me subvencione dhe ndare të paga. Gjithashtu, që gjithë atyre janë disa tre punëtorë që dhe kanë qenë listë të paga dhe të drejturisë për një kulturë sport, por që japë një shërbime në komuna tjera, rastë që është e fshatin Pisjarë dhe në Budrik, si edhe fshatin Kërëtisht, që japë në shërbime për komuna tjera, po janë listë të paga dhe kjo si pasoja asaj, kur është po bartja e kompetenca bibliotekës prej në vjetës të ministrorë në komuna, që nga vitit të mjere, ne vështë ashtë kemi një cu procedurat e riparimit të detekta në sratë. Drejturia si gjithmonë organizojnë gjitha manifestimet dhe këtë vetë në në fillim të marrë të pyresimi për bazë me organizimin e asaj që është plakën të janarit, tashmë këtë vetë ka qenë edicioni 23, sepse plakën janarit gjithmonë të kushtohet gjithë të shporve të ramë që nga kuaj së nëmbërbejot dhe detetet e sotme të të dhëtë. E veçan të eks ka qenë se këtë vetë të shpajtë në të gjitë të dhëtë vjetore të ramës dhe gjithmonës një kërishës. Në 4 shtyllat e veta kërësore që shpa flaka, arti pahor, arti skenik, arti letrar dhe arti muzikor, dhe gjithashtu kemi majtë dhe tërmena akademin dhe të vjetore në ramës dhe gjithmonës një kërishës. Një akademi të kujtimor në të vjetore në shkurës në mëshim presidentit të Ibrahim Rrugova. E veçan të kësaj ka qenë sepse ne kemi arrit që bashkë eshme gjithë partnerë dhe grupet që kanë qenë përshime në të shtyllat të manifestimit, i ullim shpenzimet për 52%. Kemi pra logaritë se të kënë për 7.000 pjesë marës dhe vizitorë të gjitha moshën nga gjitha trejnat e duhet në ndryshme kontarë dhe nga diaspora kanë qenë prezente kanë të një këtun që kanë qasaj periude. Qëtashtu edhe 6 vjetore në shërimit pavarësis, për mesë dhe smeni produkt nga asamlet e komunës Gjilanit, kemi arrit që të kryojmë një program shumë begat për shtetar të komunës tonë. E veçan të qemeve organizimit ditës së kulturës japonezë në Gjilan, në bashkëpunimit në agjensinë japonezë në Kosovë, Gjajka, qëtashtu e grafimi qytetit tashmë tradicional që poatë të pranverës në torë vitit 1989, këtë vetë është shëndru në një drapim qytetit ndërkombëtar me pjesëmarrje të gjithë
lokalizimet të një akollëve nga shtetet tjera të rajonit. Ta shemi më në fazën asaj që quat krimi një kalendari kulturor me gjitha grupet, kemi tilu është një debat frenqën me gjitha grupet e interesit, me gjitha zhanreve të artit, gjithashtu edhe me klubet sportive, mënyrë që dhe gjysmën e parë të vitit të mund të ndërtojmë një kalendar kulturor që përkohën plerat dhe drejtë të cilësia dhe në shërbimeve. Drejturia normalisht që ka varësi dhe institucionet tjera, si shtash teatrin, biblioteken, stadionin, qytetit dhe palatin sporteve. Normalisht shërbimet kanë fillu tjepën dhe gjithë mund vite për në cilësi. Sfida e tona janë sepse me borgjët dhe obligime që kemi nuk mund të plësojmë gjitha dëshirat dhe kërkesat që ka potencialin madhë jo veç e artesve, sportesve dhe trive në komunë Gjilanit. Kemi vazhduar këtë vetë programin me bankën botërore për shërbimin me qenë rinore, gjithashtu jemi në drahtim një projekte tjetër me UNDP për rritin e transparentës që shqyrtarve për mes grupeve trive, do tjetë një program dy vjeqar, këtojnë ato që këtë fazë ne bërë të qëmi me në të tërteshme. Falem dhe drejtaj. Edhe njerë kërkoj mirë kuptem, 3 minuta drejtarët. Drejtori për katotë që të zhjë dhe bronë. Në ndërruar i kretarë, në kretarë, sa më derin që për pak minuta, do të mundon të jemë edhe me shkurë se 3 minuta, sepse edhe 10 e 20 minuta nuk do të jetë një atushëm për të dhe informacionet e plota. Objektivi parë, jemi ka shenë që të bëjnë ndryshimin e perceptimit të qyretarëve se në komunën Gjilanit administrata është statike, jo efikase, jo profesionale, jo në shërbim të tyre, sepse ishtë ndërtu për vitet të tëra këj përsetim, dhe në këtë tre mujo, këj në vëshim është radikal, sepse zyre të janë në 24 orë kushtimit shten të hapura, dhe shërbimet janë efikase, të koshne, shumë profesionale, dhe të kontroluar, në kuptimin jo të kontrolit individual, për të kontroluar për të dhënë shërbime përfundimtare si pas kërkesave të cilat ju ofrojnë qoftë kërkesa tjenë nga qytetarë, qoftë kërkesa shërbim nga personat juridik të nivellit komunal apo qendror. Bashkëpunimi dhe bashkërendimi me institucionet komunale të mbreshme, agjencionet të ndryshme dhe të nivellit komunal dhe aty qendror është i hapur dhe shumë efikas. Dje kisha për takim shefin apo menagjerin e zyrës rejonale të agjencionit katastral, agjencionit Kosovar të pronave, kërkoj bashkëpunim që ishte i domosdoshëm dhe me zyrën e kryetarit, dhe shpas me kryetarin e komunës do të bëjë maksimalisht mundshme që gjithë atë pronë që e menagjon agjencionit Kosovar i privatizimit për interesat qyretarëve tonë të realizohet në funksion të infrastrukturës publike e komunale. Shërbimet janë të plota, gjatë këti tre mujori kemi pas 6.000 lënë të përpunuara, prej të cilëve 97% të tyre janë kanë përgjigje, prej të cilëve 97% janë pozitive. Kemi në prioritet përgatitjen e traseve të rrugëve që hynë drejtim të Gjilanit nga Prishtina dhe Bojanosin, me qëllim të identifikimit sakt të pronave komunale për realizimin e sakt të projekteve që pritet shumë shpejt realizohen. Zyra ime, zyra e zhdonirit për antarë shërbizës cilë, është e hapur nga ora 8 dhe në ora 6, si pas nevojt edhe më bon, për gjithë ju, veshmas për njerëzit të opozitës, shefat e tyre, që të vinë të marë informacionet plota. Njëmë disponimin e tyre dhe shërbimit do tjenë shumë efikase, të andres. Falem dhe drejtor, stojnë drejtorin për mbrojtje dhe shpëtim. Civile dhe mjetët informimit. Unë jam Halit Rëgjefi, jurist i diplomat. Unë e lomë bazuat në ligje dhe ato ligjën për mbrojtje nga zjarit, ligjën për fatkeci natyrore. Angazhimi jonë ka qenë si gjithë drejtuj tjerëve që në lëmbit e ndryshme, që mos të zxati, qka e ka zrezon punën tonë. Mobilizimin njësive emergjente për balafaqin me fatkeci natyrore, vetësimi qytetarëve që kemi kujdes në ndezje zjarë dhe mete të tjera të rrezikshme, sa më pak fatkeqësi natyrore si që janë zjarët, vërshimet, tërmetet, shembja dheut,
haqë ma pak dame për shusërim dhe pronën shtetnore dhe private. Gjithashtu, shprej gashmërim për mobilizim dhe intervenim që gjitha atë kecit me cilët bëhë pa qotë kumë. Konsulent nga jashtë, drejtoria të madhën është gjetë me 3 punëtorë që bëjnë regjistrimin e biznesit dhe me 4 inkasant, dhe më thonë mungon një gjithë stofi tjetër se përket drejtorive të projekteve si zyra për fakultet publiko-privat, zyra e diasporës dhe zyra tjera që jenë kodrë të drejtorisë. Me këtë situatën jemi balafaque në kohë me aplikimin e projekteve në të zyrave dhe programet të cëtë kanë qenë në aplikim. Kemi apliku në 13 projekte të programeve, si Kosova e Bukur që kemi konkuru me 2 projekte. Projekti i parë që mendojnë që kanë qenë i rëndësishëm është dërtimi parkit të qytetit në Lagjën Dardania, dhe si basë informatave që kemi mduke se ka kalu këj projekt dhe kemi fitu. Projekti 2 dërtimi terenve e sportive dhe izolimi e objektit shkollës fillore Ibrahim Rushdie. Kemi konkuru në 3 projekte të bashkëpunimit ndërkufitar. Në disa projekte të Agjencionit të Evropës dhe Bashkimit Evropian, zyra e regionale për investimin që është në Gjilan, në 3 projekte. Në Ministria e Administratës për Shtetit Lokal në 2 projekte dhe Fondi i Ministrisë për Shtetit Lokal dhe Zhvillim Ekonomik Regional në 2 projekte. Këto dhe vanja në tonë këtë pasë që kemi do parashitin dhe konkurimin në 13 projekte që mendojnë që do të kemi sukses, ende nuk kemi konfirmime zyrtare në cëla projekte kemi këtu. Jemi në fazën edhe të organizimit të bashkëpunim me Agjencien Zhvillimore Rajonale Erdare, përgatitën dhe konferences rajonale që do të bëhet në Gjilan, dhe aty kemi konkuru me 4 projekte komunale dhe në 20 regionale. Në gjithë regionit do të konkurran me 20, ndërsa gjdo komunë e regionit Kosova Lindore, dhe më thonë që jemi si region Lindore, kemi konkurru me 4 projekte komunale. Projekti pare e rënsëri që kemi ndue është ndërtimi i objektet për administratën komunale, që ka vlerën dikur 2 milion e gjysë. Projekti 2 është rregullimi i rrjetit kanalizimit të shtratit numri Stanishora, me vlerë dikur 3 milion e 600 mijë. Programi 3, projekti 3, drejte, rruga magistrale Gjilan-Prishtin, si për Gjilan Penda Livoqit, vlerë 3 milion e gjysë, dhe projekti 4, ndërtimi i parkit industrial me e qytër Glama Livoqi, vlerë është një konë 2 milion e 170.000. Dhe më në gjithë se kemi konkuru si komunë në këtë konferencë me vlerë të konë 14 milion e. Kemi zhvillu aktivitet këtë periud me gjitha organizatat që e përngritën e investimeve për kryimin e kushteve për biznesin, mundësit që të investimeve të reja, partneritetet të reja, që pritë që të japin një pak zhvillimit ekonomik gjilanit. Kemi pas kontakte me Odën Ekonomike Gjermane, me doganat e Kosovës lindore, zona lindjes, kompanin që ka nga për vizim nga Franca, në Zvicra, jemi në fazën këtë javë me Odën Ekonomike Amerikane dhe ato Turke. Gjatë kësaj periude janë mas që janë përgjithsimin e biznese ka regjistru një për 160 biznese me të përsuar para përsisht apër 300-279. Kemi bërë përgatitjen dhe jemi të kërkënuar në se përket lidhën me partneritetin publiko-privat. Jemi në fazën e krijimit të një ndërmore të tregut
që përfshin tregun e gjelbër, të atumjetëve, tregun e kashën dhe tregun e shqitërtuve. Qëllime është të kryot një dëmare re dhe të studiot dhe të pregaditët për partneritet. Jemi të bërë dhe fizibilitetit për zonën ekonomike Livaç, pjesa Glamës. Jemi të pregatit fizibilitetin për hapsirën palestra sporte, edhe këtë kemi si projekt që jemi të pregatit për të dhonë në partneritet publiko-privat. Kemi pas takime me Ministrinë Zhvillimit Ekonomik dhe Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Këtu me thekë zëçantë është në ngritën interesi i Komunës Gjilanës me rëndësi nësaj përket zhvillimit ekonomik edhe atë një zonet të lirë ekonomike si trend i zhvillimeve në bas Gjakovës dhe Mitrovicës, në vonë edhe Prizërinit. Kështu që një si kërkese kemi bo, jemi në fazën e pregatitës dhe të studimit të gjendjes ekonomike financiare dhe arsushmëritës financiare. Bashkëpunimi me RTI-n, me IOM-in, janë grantet e qeverisë këtë paraqitën që pregatitën deri në 16 maj, dhe janë 4 milion euro për bizneset, jemi në atë fazë për pregatitën dhe njoftimin e bizneset për konkurrent, janë për mikro ndërmarje dhe ndërmarje të mesme dhe të vogla, janë me 2 vote. Jemi gjithashtu edhe me bashkëpunim sa i përket identifikimit pronave të cilat janë komunale dhe shoqënore me AKP-n, rreth disa vende apo që janë me rëndësi që ne mendojmë që janë me interes për sa i përket vendeve të caktuara për paqartësive që janë lidhje me AKP-n. Kemi pas kontakte të rregulla dhe jemi në fond të identifikimit të gjitha të pronave që janë me interes për komunën. Dënon që komunat të jenë të negociojnë me gjitha të zonë apo hapësira ku kanë mbetë të privatizuara dhe që të shohin dënon për interesat e më të pjeshme të komunës. Jemi sfit e kësaj drejtërie, ku dije që këtë vetë edhe investimet kapitale kanë kanë nga zvira kryetarit në drejtërinë e zhvillimit ekonomik. Jemi bala faqem e si përsa i përket budgetit dhe poshëve që janë barë nga viti i kaluar. Kemi filluar në këta tre mujtë, ma kemi bo shpërnësimet e para në vlerë, tykun vlerë 300 euro, që kemi kry. Dhe atërsisht, si drejtori, kemi bo pagesën e vlerë, tykun 200 euro, pagesat të fakturave të vitit të kaluar, të projekteve, investime kapitalit, vogla, plane regulative dhe qëta to që kanë qenë si obligim. Borçi që është barë në këtë drejtëri është mbi 2 milion euro, 2.100.000. Mjetët të sa që janë barë nga viti kaluar janë dikon 290 euro. Do më thonë, për qa që ka la drejtëria mundësi për me shtri borçi saj për këtë vitit kaluar, kjo është sfide kësaj drejtërie për këtë vitë, janë afër 2 milion euro, do më thonë të këti vitit të cilat janë të aprovuar nga kuvend për projektet e këti viti e që mendojnë që është sfide si në tri borë që të vitit të kaluar. Në bashkëpunim, më ndoj edhe në angazhimet ditore me kryetarin, jemi të bo për pjekës edhe për mes ministrive edhe të finansër ato që të gjindet një zgjidhje se si me zhvëllëpu dhe si me ministri, si me ministri visu, gjitha këto publikime që kanë mbetën. Jemi në pilot projekt, sa e përsket me bankat për subvencionimin e mikro ndërmarjeve dhe për këto ndërmarjeve të kujësies. Jemi ndonë si komunë me një projekt që kemi para po një vlerë 1 milion euro të kredive të subvencionoj pjesën e interesit. Ndonë si pjesë e interesit në komunat të abartë si përgjithësi si pjesën e interesit. Jemi edhe në bashkëpunim në zyrën e USAID-it që të gjindët forma që të sigurimin e këti krediti apo si në dhona që do të konkurojnë biznesën në lehet 1 milion euro. Këto janë prafërsisht projekte tjera o përmenën edhe nga drejtor tjerë, projekte të aprovura dhe për financin nga donatorët dhe qeveria Kosovës 2013-2014 është që janë në funksion dhonë të do të punës, do janë të nderimin, do janë fazën e përfundimit vlera është dikon 12 milion e gjysë euro. Këtu përmenen shkollat të saktu me rrugët 2 milion e 400 euro, shkollat të pamore 2 milion e 200 mijë.
dhe vlera tjera do tymi rezervuare që pritë të inaugurohet të të vlera e projektës 1.800.000. Si dhe ritenderimi, fazën e ritenderimit i pa të 2.000.000 biblioteka qytetit dhe projekte të tjera, konvite, gjimnazi, gjitha këto në projekte të i pa dyshit dhe mund këtë njëre 18.000.000 e gjysara që në fazën e implementimit dhe si ku. Falemderit. Falemderit, dhe tash. Falemderit për të gjithë drejtorëve. Tani, para prakesh, po japëm fjalën shefave të grupeve. Vetëm shefave të grupeve, mandej kemi mundësi dhe të tjera. Por në zotë ja dhjo. Fjala, në fjale e kryetarit, më nëzitje me bo një pytje. Pytjet se pës bënd tjesh edhe më smirë përgjegj asë kosh këtu. Po në tjesh po e bëj pytjet. Kryetari e tha që është formu mes tjera, është ta që është formu task force për thatësi. Sepse Gjiloni s'ka uj. Nëse Gjiloni s'ka uj, ka hi hyni uj i për dëkës. A e pyta? Jo, jo, dhe ke para se mi. Sot dhe 129 ditë më parë, pasaksisht me 1 dhjetor 2013, kryetari Lutfia Zire mori mbështetjen e qytetarëve të komunës Gjilanit, jo thjesht për me harxhu një mandat 4 vjeçar, por për me udhëzuar komunën e Gjilanit në rrugën e zhvillimit, mirëqenies dhe të kthimit të besimit të humbur. Themeli i këtij zhvillimi, mirëqenies dhe këtij besimi është mirëqeverisja. Dhe sikush numër 1 për mirëqeverisje është transparenca. Këto shumë vite zhgënjim dhe rënim moral, ekonomik dhe social, as luta e as kusht tjetër nuk mundet që t'i zhvëj edhe t'i transformoj në mirëqenje dhe zhvillim si me atë shkopin magjik, sa që jetim që i të sytë. Duhet jemi të vetëshëm edhe qytetarët e Gjilanit janë të vetëshëm për këtë, se në nevitet po për këtë. Por nisur nga shpreja se dita mirë do këtë që në mëngjes, atëherë ka vend për shpresë se objektivat që ja kemi caktu vetës në fushot edhe pasoj do të realizojmë me një dinamik më të shpejt se që është mënduar dhe që është projektuar në programin QVS-s tonin. Kemi kohën e shkuar të tashmën dhe të ardhmën. Vazhdimisht do të bëjmë krahasime të periudave të njëta, por të qeverive të ndryshme, dhe aty do të duket gjithçka. Për këto 100 ditë punë, disa punë të kryera janë shumë të dukshme për syrin e publikut, disa të tjera janë më pak të dukshme. Ka edhe aso punë të cilat do të duken shumë mirë në ditët, muajt dhe në vitet në vazhdim. E ato do të jenë të shumë ta. Të gjitha këto punë që janë bërë dhe që po bëhen, janë udhëhequr dhe do të udhëhequn me një planifikim të mirë fillt. Me një planifikim të mirë, në mënyrë që mos të vim në aso situate si në të kalumen, që një vendim e kemi marrë sot në këtë seancë, në seancën tjetër e kemi anullu. Pra, në fjallurin tonë nuk do të ketë punë urgjente, për do të ketë punë të planifikuara mirë. Kjo informat e kryetarit dhe synon që të nxjesh një vështrim kritik qytetarëve, shoqërisë civile edhe grupeve të interesit. Kështu duhet të vendosur domethënë një komunikim i mirë edhe ngritje të performancës. Pas informatës së kryetarit, edhe në përgjithësi pas kësaj seance, e shpresojmë që të kemi pse jo edhe kritika, vërejtje dhe sugjerime. Për atë se një punë ose një punë tjetër ka mundur të bëhet më mirë se ç'është bërë. Gjatë kësaj periudhe 100 ditore, tefteri i trash i gabimeve që kemi gjithë dhe kemi trashigu nga qeveria kaluar komunale, do të nashërbej si shkollë se si nuk duhet punuar dhe si nuk duhet gabuar. Në emër të grupës e kështetarve të LDK-s, e vlerësojmë lartë qëllimin e mirë të kryetarit për informim me kohë dhe informim të drejtë. Dhe e çmojmë shumë të vlerësh në informatën. Faleminderit. Faleminderit, zotë Adio. Lyri që ujë për dhe kësë të kika i është vetë ta bëjdi që mellet dhe për dhe kërë kej bjetë që vazhdan të fiksohet nga qëndrimet parinore për dhe kësë dhe më të tje nuk të qutën për këtë qështje, për shkak se sot nuk kemi debat me disparqë, sot kemi një informat dhe ona kryetarit komunës, e cila fakt nuk dojnë tjetë informat nga kryetarit për nga drejtarët.
që marë në përgjësi drejtorit sa mujta me pa unë këtu, kërkoj falje për ndë njërin që s'kam rrim me dëgju, tregu për takimet që i kam pas dhe për vazhdim të projekteve të mandatit kalu. Një nuk pam ndë një veprimtari konkrete prej ashto ato shifrat për cilat bohën si matje kemi bu, s'kemi bu, po kryesisht unë këta drejtor që i dëgjova, kryesisht falën për takimet që i kanë pas të zonë për mu, drejtëria për zhvillim ekonomik, unë dhe ta trajtoja si drejtëri të takimeve, sepse tregoj sa shumë takime kanë pas. E vërteta është që për këto një sendit për cilat po flasim, nuk kemi pa diçka konkrete të prekshme, për jashto disa e kura para objektit të gjykatës që kryetari komunës i ka heqë, dhe unë dhe të kësha lukë kërëtarin që pas heqës e ekurave dhe dhe një dhe tjetër që kanë vetë dhe pak beton aty dhe të rëzikshme për shtetar dhe le laton të regullon. Aja që më karan sujë pozitive është bëndja 5 kazinove në qytet dhe unë që më i këtë të kërëtari. Në ndërko që kërëtarit të komunës i them që nuk zilët problemi i ujit në Zilan me bunare, duke po shkumi ato janë vlera pozitive që shmohen, po realisht problemi ujit do të merret shumë fesh ma seriosisht se sa që shmohen dhe tash. Normalisht kërkoj me kuptim nga në kryetari, nuk po akuzoj kur gjë, po do të merret shumë ma seriosisht problemi ujit, sepse këtë krizë që e patëm para dhe ditë dhe me thatësi mund ta kemi në nivel tjetër shumë ma seriosisht dhe ato treva të ujit që po i proklamon në kryetari nuk bojnë zivi. Zivjet dhe tjetë shumë ma seriosisht dhe me ndohet me grupe ekspertë, shme njerës që në thirën për këto punë dhe të zivin problemin e ujit njerë për që të mojnë. Të zonë një rekomandim, në kryetari gati se mund të ketë edhe përizim nga ndej. Burimi ujit ku është për përletnicën, dikush më ka thonë një studentar që prej ka vjen, është edhe një burim tjetër, Makreshi dhe të kjetë parësysh kësot dhe zidhesh, jo me gënore, sepse që asë i gënore që pare ka bo komuna, mund të kjenë një 5.000 qytetarë të ilanë, që asë i të reva të mjetë. Kam dhe një vretje për kryetarin dhe nën kryetarin e komunës, për hecin e logëve të komunës në veturën cërtare, këto vetura shihen, jashtë të rolit punës shihen, edhe duke bërë familjarë dhe njëherë, nështë nuk bojnë familjarë, po këto vetura, kurse kanë logën, duhet si do vetura tjera, të pastaj se dima për bojnë në kryetarin dhe kryetarin, apo për bojnë njerës tjerë dhe vje keqë për këtë gjestë të këtyre dy përgjecëve të komunës, për shkak se fakt zëtë kryetar në mandatin të uajtarë, duke që logëja e komunës është aprovu kjo që është dhe në këtë dipsi u pengën kjo logën. Pra nuk mund të themi që kemi diçka pozitive për të lartësu gjatyre një sënditve, për ashtu dhe një angazhim të ndë një drejtori në vidalje është të zonë mund të kalon për shtypje në angazhimit ditori, drejtori të arsimit, edhe pse edhe aty nuk kemi diçka konkrete të dokshme, ndë është rezultatet dhe që një pak më vëllë. Pra këto e një sëndit animike, një sëndit pa efekte të drejt për drejt anjetën e shtetarve, plitet për do të kemi, ato nuk po i prekim, nuk po i shuojim, njerëzit nuk po arrin të konkretizojnë. E thash për drejtorinë e zhvillimit ekonomik si drejtori e takime, për shkak se ju gjatë fushatës elektorale keni premtu mira dhe në punës, zgjidhjet problemeve, lehtësime për biznesin, e të tjera, në ndërkohë që deri këtu, për ditën kur po flasim, për periudhën kur po flasim, nuk kemi diçka konkrete. Ne kemi pas një veprim para të seancës së fundit, duke që kemi bërë ndrimin aksionarëve të vendimit për ndrimin aksionarëve të EKZ-s, në ndërkohë që prapë aty nuk ka kurrë gjë konkrete. Pra krejt kjo është ka përfitet dhe që ku raportuar në tash është të themi vetë sa për konsumim publik, po nuk kemi diçka konkrete e cila do të mund të zilte ose do të thëshim që kemi zilë kasë për gjenë së vetarë, ose kemi kjo kasë mundësi për qytetarët. Falem dhe jetë.
të qytetarëve, dhe në shumë drejtëri, në shumë segmente, me dëmantua të që ka tha kolego nga PDG-a, kemi edhe përmirësim në kuptim të ofrimit shërbimit qytetarëve, vetëm po përmendje rastin e drejtorit administratës, eliminimi i pauzës, ka eliminu të lovit, para sporteleve, dhe jemi komuna e parë, thënë, prag të implementimit të projekteve për qytetarët në shtëpjetër përde nga shtëpia për mes postës. Kje faze tranzicionit të në besoj që do të përfundon atë të kur edhe të kryen ndryshimet dhe ndrimet në statutin e komunës, dhe atëre do të kryon edhe para kushtet e nevojshme ligjore që kjo legislatur, kjo ekzekutiv të ofroj shërbime të mira dhe dobitë qytetarëve. Unë në emën të grupit të këshiltarëve të Aliancë për Armërinë e Kosovës, mund them se kemi pas, edhe si jo ka koalicion, kemi pas hapsinën e mjaftueshme të veprimit në kuptim të ndërimit të mentalitetit qeverisës që përmendi edhe kryetari nga qeverisja vertikale, natë e horizontale, drejt nën kryetari, drejtorët tonë kanë pas hapsirë që të japin ide të vetën në sektorët ku involojnë dhe të kenë hapsirë të mjaftueshme të veprimit, kështu që me punë e tyre do të japim një kontribut që krasë përmbushje sa sajna që ka është obligim ligjor për kryrën e punëve për shka janë të tiro, ne do të japim një kontribut të qmushëm edhe në kuptim të përmbushjes kërkesave dhe nevojave të qytetarëve. Falemderit. Falemderit. Kërkojmë... Do është edhe një bevasi tjetër, do më thonë raportimi i drejtorëve për këtë tremujor, sigurisht që nëse të kishë dashtë atemi një debat për majësor, do të duhet të kishëm edhe ne pak informacion në lyrë që disa gjëra kishëm dashtë të verifikojmë dhe ta shqibje që nëse kërkojmë të verifikojmë të gjëra duhet të thirëm një samanë tjetër atë përsëri të i trasëm drejtorës. Po thonë pak ka shumë një umbe e kohës pa nevojshme, nga se edhe për tësh dashtë kemi informacion. Dhe të drejtën e si grupë opozitar që im për herëpar pak ka shumë nga kalohë një valoj e revanshizmi që po duket, po kujse çdo seancë që mendoj se është i tepërt, sepse edhe nga raportimet të duktu ne e dini që kemi qenë mësë shumë të kritikë ndaj pozitës atë mandat të kaluar, por me gjitha të dhe duhej dikush të gjendë në pikë pozitive për të mbështetë si kur që ka tash në këtë mandat, por dhe më thonë shikimi vetëm në retrospektiv, nuk në qëmë përpara, dhe më thonë kjo i dhe është shikohet një aspekt më gjërë dhe në njërë që nxjerë mësime për të armën, për ju gjithmonë duke këtyre kokën në vishë mbrapa, duke mbajtë kokën mbrapa të në oksidinu kësi shqime në shkohet për parë. Po ashtu nuk është respektu, nuk është respektu minutat që ju vedi përlemuat më herët, dikush është ta dikujt ju po padrejtësin nga drejtorat, ndërsa dikush ishte përgatitur më herët, dikush më pak e përgatitur, dhe po ashtu kisha vërejtje dhe rrat një fjallori këtu që nëse duham të jemi mësa më të hapër që qytetarët nga kuptojnë të i kemi për njësa shpreje në dhije e mi duke bërë për në organizim o shtarak apo task force e just in time ku kemi e kemi gjuhën të une cilë është mjaftë vëvasur për ti dhenë gjitha tërëvet e nevojshme në që të jemi edhe më të kukushëm për të tjerë. Unë do të veqoja këto si pozitive nga dritoria e bujqësisë cila ka për, dhe më thanë, një lëvizje rrëth projektit për drujnë të cilin tashmë e dim gjithë që kemi pas në vrejtet të traktuar, po ashtu pozitive konsiderohet edhe në edhe qështja e drejtorisës administratës për shërbimet dhe qytetarëve, por mendoj se të kjo drejtori ka nevoj ndoshta për një sistematizim të vendeve punës nga se jo gjithë njerëzit janë vendin e duhur dhe pikrish kjo ka marrë shumë kohë qytetarëve ka priju të lavi në para sporteleve, madje në bërë shumë gabime në dokumentacionet tjera qytetarët i kanë shtinë në procedura tjera për korrigjime që ju ka kushtuar e si da mësë përkemi fjallën për mërgjimtarët cilet vinë ku përshimit për një muaj. Po ashtu rrëth e me vrejtë rrëth disa konkurseve cilat nëse pëthirëme se nuk do shkelje, më gjera të kemi gjurëm që tregojnë se kemi shkelje, dhe më thamë nëse po tregojnë i ka që kritikë ndaj pushtetit kaluar, atërë nuk do të ishte mirë që të njëtën dhe më të bimë të njëtët gabime, edhe ju si pozit, dhe kjo dhe më thamë mungën një transparentës më madhe, rrëtë
pranimet të ndohet të ri, gjithashtu mungon një transparencë edhe rrëth stafit të zyrës kryetarit, po cilën unë kam bërë një pyetje dhe kryetari ka thënë që nuk ka, dhe tash nuk ka pas në një staf, ndërsa po të shikohet në raportin financiarët të delë që është një staf me një 10 vetë më pak se mandatën e kaluar kryetarit. Dhe më thënë këto, për toj dështë kemi disa informacione para prapë në mirë që mos flasim vetëm sa për të, por edhe ato të konkretizohen, faktikisht të vërtetohen ato raportin nga lektorit, po edhe ne na jepet mundësia që ti verifikojmë, ti shqyrtojmë dhe të limitojmë në rrëtë këtyre raporte. Ju falem dhe. Falem dhe, zotit Sufen. Të tham ne edhe në fillim me thënë që se sa kretari komunës është seriozë, në kom tonë edhe në seancën e kaljume dhe e thonjë të ashtë edhe qytetarët e Gjilonit, të regon me informatën që e thot me fjallë, ato që po thëmë dëmonë, kretari folë vetëm me fjallë, dhe që po vazhdojnë edhe sa të dhe në këtë seancë, edhe drejtorët po dolin, po informojnë me fjallë dhe nuk pilojnë, për arsysë se e dinë edhe ta vetë si besojnë, edhe ta vetë si besojnë këto që i thonë, që për arsysë se po të besonit, ata do t'i të shkruin me fjallët, ne evin dhe qërin si material këto. Dhe nga raportimi i kërët i drejtorve, i shikoj që dhe këshiltarë të LDK-s qeshin me tasa dhe ta si besanin atyre që i thot. Unë e kom pas një pyrgjë dhe do t'ja voj kërëtorit komunës e ka pas proklamu që do t'i instaloj drejtorat me duar të pasra. Unë e pojtëm sot që dhe, kur dhe e të surit të thot që po, unë e pojtëm që si ka drejtorat me duar të pasra. Nuk po thamë une, po betojnë kërësia LDK-s. Prandaj kërëtorit komunës e thamë që në shkanë t'a vinë mas pari kërësin e LDK-s që drejtor që i kanë nuk i ka drejtor me duar të pasra. Dhe ta, në t'i bindo ta, ma të dhejnë e t'vinë e t'a bindo dhe neve të sisletarë, në t'i bindë edhe qëtëtarë të komunës e Gjilonit. Për arsuj se një dimujt e parë këta në vëdzonin në të flesnin, kërësia LDK-s, se dhe ta i kësë mashtru kërëtori, se kërëtori vazhdojnë me të lafët në mashtrime, e jo me punë konkrete, dhe ta shkam fillu po folën e ta vetë. Jo për këtë mandat nisin e 50 desh, jo nisin desh, se një parti serioze që pretendon me dhejës një komunë mje, nga 3 vjetori kërë në majë zilët e dita, ajo kështë fillu dhe e kështë ndërtu sistemi, një kështë 2 mujë keni marrë dhe rikini e në drejtartë. Një parti serioze, kur dhjerë në adet që në majë zilët, ajo është e gatshme, me fillu dhe me hecë. Keni pri 2 mandate në pozitë, dhe do të ishtë në dhe të ishtë e të gatshme, të merë një detyre në testin. Unë ndëgjova disa fjallë, nuk du më marë me ato që i tha, e tha dhe Nevzadi, kolega nga Vendosja, për arsye se nuk kene me shka me thonë tjetër, dhe do një me thonë me të kalonet. Unë përvejti personalisht, flej datëm, flej mirë, asë nuk në rëzona që kretarja zili kërja përmen dhe riodit, një këta kusë të lezu, që ka nevojnë, unë flej mirë, përmen dhe që ka doni. Jo, po të gjithë sëtëtarë të zilonit, unë në nina mirë dhe flej mirë për arsye se di vetë. Andaj s'kom asë një arsye që në rëzu. Unë bëthon, dëmon, kjo qeverisje, një tri i kom do, në një, dëmon, për këto, nisin e pasat dit, u marrë me priti dhe pacientë në mësaferve, ka largun nga komuna punëtorë, të cilët më ndojnë ndryshë nga kretori komunës, që Gjilone, se ka pas këtë tradit, Gjilone ka pas një tradit mirë, një kulturë të mirë, jemi si javë për gjithë qëtëtarët e Gjilonit barabarsisht, bërja une, për veti personalistën, po dhe për kretorin e komunës, që kandidat që kanë mundu ndryshe, i kemi respektu dhe ma shumë, dhe kemi unë dhejta Helma Koje, dhe në tre, keni bo pranimin e familjarëve të dhejësjes e lartë të komunës, në përpuna i keni shti familjarë të ju. Dhe në seancën e arshme, dhe kemi me më më ndjemen, për asyze ato që thash kam fillu të folin kolegët e të partijat, zoti kryetar, emrat ata për binë, unë s'kam nevoj me shku në pas institucionin e marë, ata për binë, kone ka përnësu, filan delegati, kone ka përnësu, tjetëri, vëdhajtës, kone tjetëri, dhe këto janë ato që ju i keni bo për këto nisi në pozadit, nuk po të më marë unë edhe me kolegën, tim Nazmi Musë, në i thaj, do të disa fjallë, për unë vesh, i thajmë, i kom thonë edhe para sante në kaljume,
që isha Allah t'i përnar me legjë dhe mirë. Ligi edhe mira u po për së të 100 dit, unë po presë dhe vazhdu dhe i kërkohë që i migasëm me ndimu për të mirë në shëtarë. Për ndeshë. Pajam dere, Zotin Evzadi. Sëndëruar shqiptar komunal, drejtar dhe gjithë një të praneshëm. Pra, ndemi që ti them disa fjallë se është vërtet e di që nuk është pyrani ditës, mi po jemi në vazhden e përkujtimeve të beve dhe bive më të dashura dhe familjarëve të cilët kanë dhënë më të dashur të tyre për këtë deri që vegzojmë sot. Ndryshe kemi edhe në mesin tonë edhe shumë njerëz të tokë mënarë të cilët vërtet kanë dhënë kontributin se të gjithë ka kontribuar për këtë deri që vegzojmë sot, mirë po ata të cilët kanë dalë, kanë rrëkë pushën ata mëritat matë maja kemi edhe në mesin tonë pa dalim në rrallët të PDK-s, LDK-s edhe partive AK-s edhe partive tjera. Andaj kisha lutur që tirojmë të inatët dhe somësët në mëzveti që i kemi këtu, por të përnojmë për të mirën e qytetarëve tonë. Sa i përket raportit të kryetarit të komunës, është një raport 100 ditësh, po 3 mujor, është i mirë, është i keq, është vetëm se një hap drejt sukseseve, dhe ne duhet të besojmë në këtë raport dhe duhet të përklami këtë raport, se është i mirë, së është i mirë, mos në ngutemi të japëm mendime të gabura, por vërtet të ndihmojmë edhe ne gjithë që të shkojnë punët ashtu si është më smiri. Gjithë drejtorët e dhanë në raportin apo informatën e tyre, gjithë punën që kam borë, kur unë mendoj si kandidat që jam i pavarur, mendoj që kam borë një punë të mirë në përgjësi, edhe besoj në këta drejtora, ku ato të regon ajo në të njëra, si në të mirë, mirë po kemi edhe svita që na presin para vete. Pikë së pari, svitat i përmenin edhe disa drejtora që vërtet edhe unë mendoj që gjithë së bashku mund të ndihmojmë për të mirën e qytetarëve tonë. Svita më e madhe që është i përket edhe e përmenin edhe drejtori arsimit, është se sistemimi i mësimdhënësve të cilët vërtet si vjetë kemi pas pak probleme, nuk është një gjë e lehtë, mirë po besoj që me një angazhim pashoq të drejtorit të arsimit edhe stafit ti, duke mos e shkaluar edhe kryetar në komunës i cili është ai person kyç, vërtet mos të krijojmë një partnerësi të madhe. Sa i përqen, u kisha me lutë edhe drejtorit atë i dinë se cili qka i takon, është edhe regullimi dhe asfaltimi i disa rrugëve cilët duhet i kemi parasysh, sidomos në lagjën Dardania, cilë është lonë onë totalisht, i kemi disa rrugë që vërtet si vjetë është një kërkesi me deate, një domës dëshmëri e kuvës, me kemi edhe rrugën e ishtë drejtorit, që vërtet, drejtorit të inspekcionit që ka qenë, aja rrugë është vërtet shumë rrugë. Edhe disa rrugë në Dardani, ku vërtet, besoj që i kanë identifikuar, duke mos i lonë onash edhe trotuarët, sepse ka frekuens të madhe. Sidomos trotuarët në fushën e lagjes Dardania, është mirë që bëjë një punë, është mirë që me një punë shumë vogël, aty mund të regullohet se fëmijët po kalojnë në për balë, të më thonë në fushën e Dardanisë. Një punë shumë e vogël mund të më bo, mirë po ka një efekt shumë të madhë. Pasaj, gjithmonë thonë ku dhe më dhomi shkonë dhe gjua, mos të harrojmë fshatin Kosaqë, një rrugë 1 kilometër që i takon komunës Tiranit. Nuk e dëgjova kërkon që ka është futë si prioritet. Vërtet, duhet ta mendojmi. Edhe regullimi i fusheve të sportit në kompleksin e shkollave të mesme, aty duhet pa tjetër se jemi 2-3 shkolla të cilët nuk kemi fare fushë sportit. Tu do t'i thëmë edhe disa gjërat e mira, nuk do t'i marri shumë kohë, se ashtu kështu nuk kam grupën e që të marri shumë kohë, vishmë që se keni durim. Janë edhe gjërat e mira të cilët ka ndohë, mërë të mirë që e përmeni dhe shefi grupit për të kësë, një dhe gjërat më të mira që ka ndohë është mbyllja kazinave. Vërtet ajo është një gjë mirë që ka ndodhur, po këtu duhet plononash edhe largimi pastorëve që është bërë në prej institucioneve edukative. Kjo është një punë për çdo lagdo. Mandej, nuk duhet plononash edhe investigimet të cilat janë bërë për resurset ujore. Vërtet, një përrem sa do i vogël, kry një punë jashtë zakonisht të madhe këtu, vërtet një lagdo të shkon edhe në kryetarit komunës e cilit bepon një punë shumë mirë. Ed
edhe në fund, këtë në fund forët, drejtorët në përgjësi, në këtë trembojosh, mendoj që kam bo një punë të mirë, kanë sfida para vetës, mi po besojmë fuqimisht që do të aponojnë punën ashtu si që i kohë i jetë. Do më thonë, do të shikojnë komunë si kurse familjen e tyre, si kurse shtëpinë e tyre. Falemderit për të gjemë. Falemderit, Zotë Maliqi. Pashtes, ma shumë përgjëtsin dhe detyrat e ka shpërdo drejtore, po edhe në kryetore, shifët që këta ka, do më thonë, aftësi politike, kjo është, du të me pranu, është ma shumë aftësi politike di, se sa është do nej menagjer, ose vërtet do nej shto që të nga popullose, ka njerë do nej të maqeni mirë i shpijes. Unë këtë rasti kisha amnestu bilim drejtoret, për faktin se kanë kalu mësë 80 dit kur kryetore i ka emru drejtor. Këtë rast, torën, zemër du të themi se drejtor, qëfar do të dështë të gabimi nëse kanë bo, du të ja falim, përshka se nuk kanë pas kohë edhe apsirë të mjaftushme për të tregu aftësi e tyri, ose afinitetit cëllat i ka. E dyta dhe me thonë është edhe komitetet, si tu për profesionat, janë funksionalizu shumë vonë, kur këta pikreshtone ku ngrit përmes mediumeve, po këta ka bo trysnin edhe ose bëja cëllë të edini edhe ju, dhe me thonë, ju ka detyru me i bo komitetet, mande e kemi një kresus të arsimit një jures, cëllën edhe këtu, na publikisht e kemi kundërshtu, cëllën edhe kryetari është, edhe kjo dhe me thonë, një, mos ta me men, po një problem e radhës që nuk ju ka sugjeru se qka duhet vërtet. Mande kemi këtu 120 punëtor të arsimit që janë publikisht, janë pranuar nga drejtori arsimit, që dhe në dhonin këtë rast publikisht e përshëndes edhe përgjësoj se vërtet ka nga dishmëri për të punuar, por edhe një komitetin për arsim kemi diskutu se disa, do me thonë, mekanizmat që duhet të veproj edhe duhet të ndërmer që se si edhe këtyne që kanë vetën të jafë shpallë vendin e punës. Ne nuk përthojmi pse i ka marë, por ka mësimëvat që nuk i ka shpallë vendin punës. Haziri ka thonë kështo publikisht, se gjithën punëtor të sigurisë në arsim eroje të pyjeve në shëndetësi, ndërkohë nuk kemi akoma ndonë e rast publik ose zyrtar që ka marë këtë thanje të këti. Kemi kërkuar edhe ka premtuar edhe Haziri se do të bëj një auditim të pavarur për të konstatuar lishmërinë dhe rregullshmërinë e borxhit. Edhe këta nuk i kemi edhe sot. Për zyren e Kosovës lidore, besaj se i takon përfaqësuesit aty, nuk do të hy, sepse edhe këto ka kërku. E përmeni edhe shefi grupit Nevzate se kemi punëtor në zyren e informimit, on këta përja thamë pa ena, po i di edhe sakt me ena, është një për informim dhe është një fotoreporter. Dhe këtu kisha dash me shfrydzu rastin që ka ndodhe me Afrim Qikon, që nuk është Afrim Qiko, nuk e punu, ose fotofari, kur ju e dini, sidomos ju LDK-ja, se juve ja ka ndodhe edhe një Mercedes para luftës, dhe shumë e shumë donacione dhe dhurata e njëri ka bu për këtë vend. Bile ndoshta kisha thonë një përmendore për zgjalli tash me janë regullu ati njëri, sot e kemi eliminu prej gjitha mundësive. Për zotin në kuretar kam një pytje shësillet me shofer personali. Zotin në kuretar këta parasyvet kuretarit komunës, shoferin personali ka. Cëllën e thadhe më përzga bofshë edhe marët sahiti se kemi do me thonën veturat cëllat cilën do është edhe ku zdo t'jene. Po një që pozitive mës t'jemi krejt negative, unë kështo publikisht e kështë thonë, nuk e dhja i takon drejtorisë për zhvillim dhe ekonomi, po një potest a që e kështo, më ka pëlqyj me emrimin e shefit të prokurimit. Zoti Nazmi Halili, cilën unë e qmoj, është një vijë për mu personalisht, është shumë i drejtë që religjit dhe një asë i mirë i profesionit, këta e këmë përshëndet, dhe pse është LDK-ja kështet, vërtet e ka bo një ide qëllën të mirë, edhe shkërkimi i menajmentit të hidromoralës, kur ata publikisht e kam pranu se kanë bi 50% humbje, kjo i bjenë se ata nuk kanë qenë taftë në menajgju situatën vrenda cëllën e kam pasë.
E përmenon edhe këto disa këshilltarë punën e inspekcionit që i ka mbyllë kazinën. Unë personalisht edhe këto për them, me sytë e mi e kam pa drejtorin e inspekcionit në për lokale duke u interesu për dohonin. Dhe përmenon kështu e kam pas, e kum pa me sytë e mi. Kështë edhe punë të mira nga disa drejtorë, që unë i përgëzoj, por ma shumë të drejtorë të kenë prononcimet e tyne si synime drejtorive se sa që janë punë të kryme, veç i kisha shfrytzu rastin këto në ma vonë, nëse ka mundësi drejtori i urbanizmit, zoti Shetio, na tregon se ta 203% më zgabofsha ka rritje të hyrave në periudhën një vjetore. Dhe mund sesh na tregoj këto të hyra, a janë decidirë prej lejeve që ndërtimit, apo qka, kështu ma mirë, rratë që saj informate, ma vonë, kur të ketë mundësit me va. Ju falemderit. Falemderit, zoti Suleiman. Mon pjeton këtit vetë vendohës dhe që unë jo ma jasë i mumë që ati që e polë për asem. Dhe mon, unëm ta një dokumentacione, dhe mon ta që ma jasë i mumë, dhe ato shumë ma jasë i mumë se njeri që është të e përdore në te. Mon e është përgjësi e kuvendit, e komitetet për kase, për mjë zhjetë kryesus, edhe, domthonë, nuk është përgjësi e individve më morë me dikon, domthonë, me preferenca, se kush ka dash me minja më kona të kryesus, edhe ma letë me manipulimin, domthonë, e vërteta është ndryshe që, domthonë, nuk do të këtë mundësi në manipulimit të ati komitetet, domthonë, duke u thirë në profesionalizëm, domthonë, kjo është një kompetent që i takon komitetet për kase, me shumim zvota në zxedhen, edhe pa përmërsesh në zxedhen. To dhe mërë komitete, kryesus, edhe lëtë kërja pëse nuk e ka atë një vend që pushën e arsimit mja dhe unë vetë vendosës me odheqen. Këto ka qenë dhe mërë kërkesa, dhe mërë motive këtyre që mjënë të kohen, si po që shumore dhe mjënë e kalume, dhe mërë kemi pas një deklarat publike të ne këshetare komunale të vetë vendosës, kinë se kryetari ty, Rejsmal Kurteshi, ka kërku që pa pages mu kanë komisionet, e vërteta është ndryshe në proces verbale zërtare që mund mi morë, mi evidentu, edhe dhe mën është ajo që e kumë thanë unë e këtu këtë kurent. Dhe mën, ka qenë dezinformat që është lansu nga vetë vendosja. Në edhe kjo rrasë dhe mën tash, femija mire tonë kohën me këtë punë që po zhjelë një jurist, po pëse së po minë këta dhe mën që një profesori anglisht nëse dhe ishë një parti politike dhe mën gjilan, edhe këshinë në drejtuës vetë vendosë, që të mënë ju ka lidhë me profesionalizm këmë punë, do po këtu e në mandate kërësish politike dhe punë e komitete, vë është kërësish politike këmë për punë, do nuk është drejtori për kazë drejtore që është profesori gjuhës me renome, me përvojë dhe me, do mënë, me bagajë